Mirëmëngjes nderuar miq, mirë se vini në A2 në Dita Jonë. Unë jam Aulona Minga dhe do të jemi sot së bashku në një tjetër takim me emisionin ton. Në fakt jam vetëm sot sepse Blendi do të jetë pranë familjes së tij në këtë moment paksa të vështirë, duke qenë se unë nga jeta e jam aty dhe unë vërtet I shpreh natyrisht solidaritetin më të madh të mundshëm, jo vetëm unë, por edhe kolegët I qëndrojmë pranë në këtë moment. Bleti të duam shumë dhe të presim ditën e hënë sërish së bashku. Mirë, rikthehemi pra tek emisioni ynë. Për çfarë do të flasim sot? Është një ditë e premte, dita e fundit e javës. Si për herë ka patur mjaft zhvillime politike dhe jo vetëm, por më lini t'ju prezantoj me temat që do të trajtojmë në emisionin e sotëm. Akti I dytë I protestës opozitare ka parë mijëra qytetarë përpara selisë së parlamentit dhe më pas në kryesinë e kuvendit ku dorëzuan mandatet e deputetëve. Protesta vijon në rrethe. Ne do të jemi në studio pas pak dhe me kolegun ton Yul Kasapi, I cili e ka ndjekur nga afër protestën dhe do ta flasim mbi të gjitha dhe për masat e sigurisë që u morën qoftë në protestën e 16 shkurtit, por edhe atë të tjeshme. Në rubrikën e të premtes Bota në një javë me gazetarin Rozal Babejdo do të sjellim në qendër të vëmendjes konferencën e sigurisë në Mënih, e cila solli përplasje mes fuqive të mëdha, dhe një tjetër temë do të jetë edhe ajo e samitit për abuzimet seksuale në Kish, I cili mbahet në Vatikan. Do të zbulojmë gjithashtu edhe më shumë për natën e çmimeve Oscar dhe gjithçka që kjo mbrëmje do të sjellë. Libri që ju sugjerojmë për këtë fundjavë është Shpirti I humbur e shkrimtares Fatmira Alia, I shtëpisë botuese Fanoli. Autore shumë dramave, librave, letërsisë për fëmijë, shkrimtarja vjen me një sfidë të re, të cilën do ta komentojmë me kritikun Akim Baçi këtu në studio pas pak. Pra natyrisht këto dhe të tjera do të jenë në emisionin tonë, siç thash, ishte një ditë sidomos ajo e dieshme e ngarkuar, sidomos për sa I takon edhe politikës, duke qenë se ishte edhe dita e dytë e protestës paralajmëruar nga opozita, pam që ishte një protestë relativisht e qetë duke krahasuar atë me 16 shkurtin, pra edhe rastet e dhunës që u shënuan, por do të komentojmë, do të kemi mundësi të mësojmë diçka më shumë rreth kësaj proteste, për mbarvajtjen e saj, është përfolur shumë si ndoshta më shumë se çdo herë tjetër dhe për masat e sigurisë që u morën duke I krahasuar natyrisht atë të 16 shkurtit, por edhe atë të dieshme. Do të kemi mundësi pra siç e patë edhe në headline-in e parë, pra me Yul Kasapi, me gazetarin ton, për të mësuar diçka më shumë. Por unë dua të lidhem tani me studion e lajmeve, kam atje Erion Dushin, të cilit natyrisht I them mirëmëngjes, Erion. Mirëmëngjes Aulona. Mirëmëngjes I dashur. Dua në fakt duke qenë se jemi tek politika. Ne kemi hedhur në Facebookun e faqes tonë A2CNN pikërisht një pyetje që ka të bëjë me të, duke qenë se së fundi po flasim shumë për politikën. Me të drejtë, ndoshta në rregull tani që ka protesta, por që e bëjmë të gjithmonë dhe gjithkund. Po jo vetëm për këtë kohë, besoj se politika është pjesë përbërëse e jetës së çdo njeriu. E vërtet, sidomos kur flasim pastaj për Shqipërinë. Dhe pyetja që kemi shtuar Erion sot është pikërisht kjo: sa e pranishme është politika në jetën tuaj? Pra sa flisni për politikë në ditën tuaj? Dhe kanë ardhur vërtet le të themi opinione interesante, do t'i lexojmë gjatë emisionit bashk, por që kjo është pyetja që ne kemi hedhur pra në faqen e A2CNN për ata që na ndjekin në këtë moment dhe që kanë dëshirë të komunikojnë me ne. Ti si mendon në fakt, si e shikon këtë raport shqiptarëve me politikën? Shiko, shqiptarët janë shumë të lidhur ndaj politikës, qoftë për pjesën e thashëthemeve, qoftë edhe për vendimarrjen. Dhe sikurse edhe vetë kryeministri e thot shpesh në fjalimet e tij, në qoftë se ju nuk doni të merreni me politikën, keni parasysh se ajo merret çdo ditë me jetën tuaj. Kështu që besoj kjo është një simbiozë sa e dashur, aq edhe urryer me njëri tjetrin, por të gjithë ne jemi të prekur për sa I përket politikës, se ajo ka në dorë jetën e gjithë secilit, duke filluar që nga vendimarrja, që nga ligjet, që nga mënyra më e mirë e standardeve të jetesës, e shumë gjëra të tjera të lidhura me të. Kështu që besoj është pjesë përbërëse e jetës sonë dhe çdo njeri prej nesh duhet merret me politikën dhe ajo vendimarrja, ajo vota duhet të jetë fuqia më e madhe që na është dhënë, sikurse vite më parë edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ishte arritja më e madhe, dita ku të gjithë do mund të votonin, aq më tepër votimi I gjinisë femërore ishte një tjetër arritje e demokracisë në Shtetet e Bashkuara për të kaluar pastaj në pjesën e vendeve të tjera, qoftë kjo Europa apo edhe kontinentet e tjera. Shumë e vërtet. Kam përshtypjen që nëse shqiptarët do të kishin një profesion të përhershëm do të ishte ai politikanit, sepse të gjithë duam të marrin vendime, nuk e di, të zgjidhim hallet e këtij vendi, por që gjithsesi është një sport I preferuar I shqiptarëve apo jo, ë? Uroj që ta shohin sikurse është, ta shohin me përgjegjësi dhe jo thjesht sport, se është ajo që thua ti është e vërtet. Ne sot e shohim të gjithë si sport, por praktikisht është një përgjegjësi. Të jesh politikan do thotë të jesh në shërbim të një klase të caktuar njerëzish apo një numri të kufizuar njerëzish. Kështu që besoj është një përgjegjësi e madhe që nuk e di se sa mirë realizohet. Për këtë nuk mund të gjykoj.
Natyrisht jo. Mirë, atëherë unë po të kaloj linjën për të mësuar të rejat që natyrisht Servir Dita që ne kemi mbyllur dhe më pas do të jemi këtu në studion së bashku për të komentuar edhe shtypjen e ditës, por më parë kaloj linjën tek ty. Faleminderit. Zonja dhe zotëri, mirëmëngjes dhe mirë se erdhët në takimin me informacionin. Aksioni politik i opozitës u konkretizua dje me depozitimin e dorëzimit të mandateve të deputetëve në Kuvendin e Shqipërisë. Akti ekstrem i përfaqësuesve të opozitës u hiperbolizua edhe nga mbështetja e madhe popullore që u patë derdhej në rrugët e kryeqytetit. Heshtja qeveritare ishte e thellë, ku e vetmja manovër ishte ajo e vizitës së kryeministrit Rama në zyrën e kreut të Kuvendit Gramoz Ruçi, blinduar nga truprojat dhe Garda e Republikës. Departamenti Amerikan i Shtetit i bëri thirrje opozitës të mos i dorëzojë në mas mandatet dhe të dënojë publikisht dhunën e ushtruar gjatë protestave. Lulzim Basha, Monika Kryemadi dhe gjithë opozita dolën në mesditë nga kryesia e Kuvendit si qytetar të zakonshëm për të lënë vendin një tjetër aksioni të madh që do të shtrihet në të gjithë qytetet e Shqipërisë. Me ju dhe për ju nisëm sot një rrugtim shprese i cili nuk do të ndalet derisa destini europian i këtij vendi të bëhet. Masat e policisë për protestën e së njëjtës u shtuan, por mes tyre dhe protestuesve nuk pati konfrontime, dhe pse një ditë më parë u fol për persona me precedent penal, të cilët mund të ushtronin dhunë ndaj bluve. Protesta e opozitës së bashkuar mobilizoi të gjitha strukturat e policisë dhe ato të gardës, të cilat veç kamerave me rezolucion të lartë vendosën edhe tela me gjemba pasi i drueshin hyrjes së protestuesve brenda ambienteve të parlamentit. Në terren, veç efektiveve të rendit, atyre shqiponja, u mobilizuan edhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë, por edhe ato të Reneas. Mediat ndërkombëtare i kushtuan vëmendje të veçantë protestës së opozitës. Deutsche Welle raporton kërkesën e pakicës për dorëheqjen e qeverisë dhe thekson se kriza ka futur kombin e vogël Ballkanas në pasiguri politike. Agjencia italiane e lajmeve ANSA e vë theksin tek dënimi i Bashkimit Evropian për dorëzimin e mandateve të deputetëve. Më i detajuar është raportimi i gazetës Il Fatto Quotidiano që thekson se protesta e opozitës vjen si shkakje akuzave ndaj qeverisë për manipulim të zgjedhjeve, korrupsion dhe dobësim të ekonomisë. Gjithashtu manifestimi është pasqyruar edhe nga mediat të tjera ndërkombëtare. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi vazhdon të këmbgul për rishikim të kufive me qëllim që të ketë platformë të fusë dhe në dialogun me Serbinë, por shpendameti i lëvizjes vetëvendosje njëkohësisht bashkëkryetari i ekipit të dialogut nuk pranon që kjo të jetë pjesë e bisedimeve. Në rezolut parashikohet të njihet e drejta e shqiptarëve të Luginës për të bashkuar me territorin e Kosovës. Gjithçka pritet të sqarohet më 28 shkurt në seancën e radhës së Kuvendit. Papa Francesku kërkoi masa konkrete dhe efikase për të luftuar skandalin e abuzimeve të prifërinjve me minoren, duke hapur samitin për këtë temë në Vatikan. Ati i shenjtë tha se vetëm dënimi i skandalit nuk mjafton. Populli i shenjtë i Zotit pret nga ne jo vetëm një dënim të thjeshtë, por masa konkrete dhe efikase. Na duhet konkretizim, prandaj le të fillojmë udhtimin tonë të armatosur me besim dhe me shpirtin e së vërtetës të Ati i shenjtë. Pjesëmarrësit kërkuan dënimin e fajtorëve, por disa grupime të viktimave e shikojnë me skepticizëm eventin, duke e quajtur një mashtrim publicitar që synon të pastrojë imazhin e 1.3 miliard antarëve të kishës. Kaq për këtë hapësirë të parë informative. Aulona, linja sërish për ti. Po, faleminderit Erion për gjithë informacionet që na dhe, natyrisht aty pam edhe do të marrim spunto për të trajtuar dhe tema të tjera gjatë emisionit tonë, kështu që vërtet falenderoj. Dhe vërtet sepse do të flasim me sa pam aty ishte edhe për sa i takon edhe samiti që po bëhet në Vatikan, do të jetë kjo një nga temat që do të diskutojmë dhe me Rozal Babedon pak më vonë në emision, sepse është vërtet diçka e veçantë që nuk është folur më parë në kishë të prononcohet pra le të themi problemet seksuale që atje vërtet me sa duket janë të shumta dhe kjo është arsyeja që Papa po mbledh edhe samitin në Vatikan. Megjithatë, rikthehemi tek informacionet tona, jemi tani me Tanja Porin për të mësuar diçka më shumë për sa i takon edhe motit sot, një mot, le të themi, vazhdon të jetë një mot i këndshëm, të paktën në mëngjes herët kur ne vim këtu në televizion, është vërtet shumë bukur, një mëngjes i këndshëm, i freskët, le të themi deri diku apo Tanja? Po, në fakt i freskët, por nuk kemi parë gjë akoma. S'kemi parë gjë akoma, pse? Jo, sepse kjo fundjavë do të jetë e ftohtë, shumë e ftohtë. Dhe vjen edhe 2-3 ditë të javës tjetër, megjithatë më në detaj, mirëmëngjes shikuese a dy CNN. Sot në fakt do të vijojnë kthjellimet e shkurtra, do të kemi vranësira të shpeshta dhe rreshje të pakta në zonat të izoluara gjatë pjesës së dytë të ditës së sotme, kryesisht në ekstremin verior dhe zonat jugore, por rreshjet janë të pakta dhe afat shkurtra. Sigurisht në zonat malore priten rreshje dëbore, ndërkohë dita e shtunë, pra nesër, vijon kryesisht me vranësira dhe rreshje të pakta
në zonat qendrore dhe jugore dhe shumë më pak në verilinjet të territorit, pra mbetet pa rreshje vetëm veri perëndimi i Shqipërisë. Megjithatë, ditën e diel rikthehen kthjellimet. Po çfarë do të ndodhë me fushën termike? Sot ka patur një rënje të lehtë të temperaturave në orët e mëngjesit. Rënja do vijoj me 1-2 gradë edhe në mesditë dhe në fakt më e ndjeshme gjatë orëve të vona të pasdites. Sot minimumi ka shënuar -4 gradë Celsius, ndërsa maksimumi nuk e ka përse vlerën 15 apo 16 me shumë rezerva 16 gradë Celsius. Dita e nesërme, e shtuna, sjell më saktë që sonte në mesnatë, por mëngjesi i nesër sjell të paktën 6 apo 7 gradë rënje të temperaturave, duke bërë që minimumi në rang territorit shkojë diku tek -8, -9. Po ashtu mesdita do të sjell një rënje dhe maksimumi nuk ngjitet më shumë se 10 apo 11 gradë Celsius kjo në rang territorit dhe sigurisht që në zonat e ulëtërësirës perëndimore. Dhe fatkeqësisht me rënje vijon dhe dita e diel dhe e hëna. Dhe presim pra, siç e kemi thënë Aulona, kemi patur një hyrje të ajrit të ftohtë nga rrethi polar në verilindje dhe presim që në fundjavë të kapë të gjithë pjesën, do të thënë deri poshtë në brigjet e Greqisë. Dhe madje presim këtë fundjavë presim rreshjet e dëborës të shfaqen dhe në jug të Italisë dhe në Siçili në zonat malore, po ashtu edhe në brigjet greke dhe rrezikojnë dhe territorit shqiptar që dëbora të shfaqet po themi në Sarand Vlorë. Vërtet? Po, kjo gjatë ditës. Kjo gjatë ditës së shtunë. Pra kaq ftohtë do të jetë dita. Rreshtet do të jenë të përkohshme, pra afër shkurtra dhe nëse në pasditën së shtunës dhe në mbrëmje do të koincidojmë me rreshje, atëherë rreshjet presim që dëbora të shfaqet sigurisht që në të gjithë zonën malore, po dhe në pjesën më të madhe të zonave të ulta. Nëse do të ketë rreshje gjithmonë, sepse presim që shtuna të ketë rreshje vetëm në qendër dhe në jug, prandaj po citoj Sarandën dhe Vlorën dhe kryesisht Sarandën, sepse zonat veriore pritet që të shtunën të jenë me fillime dhe vranësira dhe rreshje shumë të pakta diku në zonat verilindore. Pra, do me thënë, për të bërë një përmbledhje e shtuna, do të jetë e ftohtë dhe me shi, po thua? E shtuna do të jetë e ftohtë me shira në zona të izoluara dhe dëbora do të jetë në zonat malore në juglindje. Dhe juglindje, po edhe në një pjesë të qendrës, pra malësia e Elbasanit, sigurisht që zona e Librazhdit dhe e gjithë pjesa lindore e Shqipërisë, pra juglindja e Shqipërisë. Megjithatë, duke qenë se rrezikohet qendra dhe jugu dhe në zonat, pra edhe aty ku do të ketë rreshje, mund të shfaqen rreshje dëbore, pra shumë pranë në Durrësit, Fierit, Vlorës apo Tiranës, nëse në ato orë që ne presim rënjen e theksuar të temperaturave, pra në pjesën e dytë të shtunës. Në Tiranë do të shikojmë dëborë? Jo, se besoj. Jo, në dajt do ta pranonin të ftohtë, po të paktën të binte dëborë në Tiranë. I ftohtë në fakt deri nga dita e martë, pra është thjesht një hyrje afat shkurtër e masave ajrore polare dhe tërhiqen sërish. Themi që dimri po je pak shpirt dal nga dal në sa duket. Domosdoshmë si duket është grahma e fundit e dimrit. Grahma e fundit. Mirë, do bëjmë si do bëjmë të paktën gjithsesi. Tanja, faleminderit, do takojmë sërish së bashku për të mësuar dhe diçka më shumë dhe mbi kushtet meteorologjike dhe në rajon natyrisht. Faleminderit. Mirë, në rregull, morëm këtë informacion, më pas do të kemi të tjera informacione, do të jemi natyrisht me shtypin e ditës, do të kemi mundësi t'ju informojmë edhe për sa i takon dhe trafikut pak më vonë, po ndërkohë dua të lidhem sërish me studion e lajmeve, kam atje Krist Martiron për të marrë informacione të tjera që vijnë nga fusha e sportit. Jam kurioze të di se çfarë ka ndodhur. Nuk e di nëse kam Kristin në linjë në këtë moment për të mësuar diçka më shumë. Atëherë Krist, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Aulona. Mirëmëngjes Kristi. Në fakt Kristi, a mund të të pyes sepse zakonisht ti je gazetar sportiv dhe nëse ne mezi presim të vi e premtja sepse është na pret fundjava, mund të pushojmë apo jo, por ju gazetarët sportiv fundjava duhet të jetë e impenjuar. Është vërtet, faktikisht është intensive janë intensive si ditë pasi dihet që janë është fluksi më i madh i ndeshjeve, janë ndeshjet nga vendi, janë ndeshjet e gjithë kampionateve elitare, por edhe sportet e tjera kanë përqendrimin në fundjavë. E kuptoj, kështu që e di që ty të pret një fundjavë ngjeshur bashkë me kolegët e tjerë të sportit. Mirë, atëherë të kaloj linjën dhe na informo për tërjat më të fundit nga kjo fushë. Mirë, do të shohim se çfarë ka ndodhur një ditë më parë në UEFA Europa League. Inter mund Rapidin e Vienës dhe në ndeshjen e kthimit dhe kualifikohet për në fazën pasardhëse të UEFA Europa League. Zikaltrit të mësuar tashmë pa praninë e sulmuesit Icardi fituan 4-0 përballë austriakëve.
Vecino, Ranocchia, Perisic dhe Politano ishin autorët e pokerit të golave të Inter që tashmë pret të mësoj kundërshtarin e radhës. Në takimin tjetër në transfer, Zikaltrit fituan me rezultatin minimal 1-0. Kualifikimi lehtë edhe për Napolin e trajnerit Carlo Ancelotti. Të Galtrit pas fitores 3-1 në aktin e parë, triumfuan 2-0 edhe në të dytin në San Paolo përballë Zyrihut. Verdi dhe Ounas realizuan për italianët që kalojnë gjithashtu në 1/8 e Europa League. Kujtojmë që mbrojtësi kombëtares shqiptare Elseid Hysaj ishte titullar për gjatë 90 minutave të fitores së napoletanëve. Ndërkohë fitore pa probleme edhe për skuadrat angleze Chelsea dhe Arsenal që janë ndër pretendentët kryesor për fitimin e këtij trofeu. Blu dhe Londrës pas disfatës në kupë dhe maktheve në Premier League gjejnë paqen në UEFA Europa League duke u kualifikuar pas fitores 3-0 ndaj suedezëve të Malmos. Në takimin tjetër atë mes Arsenal dhe Bate Borisov, rezultati ishte identik me Topçin që fitojnë pastër 3-0 me golat e Mustafit, Sokratis dhe autogolin e Volkov, duke kaluar gjithashtu në raundin tjetër. Këto kanë qenë të gjitha zhvillimet sportive sa i përket kësaj hapësire, ne do të rikthehemi vetëm pas pak me lajmet nga vendi. Faleminderit Kris, do takojmë natyrisht sërish së bashku. Ndërkohë të dashur miq, ne do të shkëputemi për të paktën në moment të parë të emisionit tonë, do t'ju lëmë në shoqërinë e kalendarit të ditës për ngjarjet kryesore që i takojnë datës 22 shkurt, natyrisht edhe ditëlindjet e atyre personazheve që vërtet ja vlen të përmendet dhe të kujtohen. Dhe më pas do të jemi së bashku, do të jemi Erionin për të parë dhe titut kryesor të mediave online, po pse jo për të informuar edhe për se takon dhe trafikut, kështu që besoj do të jetë moment interesant dhe që ja vlen të informojnë deri në fund. Rikthehemi mbas pak, ju lëmë në shoqërinë e kalendarit të ditës. Kjo datë në histori. 1819, Spanja ushiti Shteteve të Bashkuara, shtetin e Floridës në jug të vendit. 1821, vdiq në Rom, John Keats, poet anglez, figur kryesore, krahas Byronit dhe Shelleyit, përfaqësuesi i brezit të dytë të poezisë romantike. Jetoi 25 vjet, nga këto 6 vjet si poet dhe 4 vjet me poezi të botuara, rreth 200 të tilla. Filloi studimet për mjeksi, por e la shkollën kur botoi poezinë e parë. 1876, John Hopkins University u themelua në Baltimore, në Maryland. 1882, u themelua Mbretëria e Serbisë. 1903, SBA merr me qira nga Kuba ishullin Guantanamo. Një vit më vonë, marrin kontrollin e zonës së kanalit të Panamas, duke paguar $10 milion. Ky ishte një transakcion për projektin e kanalit, hapja e të cilit përfundoi zyrtarisht më 15 gusht 1914. 1918, ushtria e kuqe arrin fitoren e saj të parë ndaj trupave gjermane të Kaiserit pranë qyteteve Narva dhe Pskov. Për nder të kësaj fitoreje, 22 shkurti u shpall në vitin 23, dita e ushtrisë së kuqe. 1919, në Itali, Benito Mussolini themelon Partinë Fashiste. 1958, Egjipti dhe Siria u bashkuan për të formuar Republikën e Bashkuar Arabe. 1987, Lidhja e Shkrimtarëve e Bashkimit Sovjetik pranon Boris Pasternakun pas vdekjes si antar të saj. Boris Pasternak ishte një poet hebre i gjuhës ruse, novelist dhe përkthyes letrar. Në Rusi, ai njihet për antologjinë Motra ime, Jeta, cilësuar si një nga përmbledhjet më me ndikim botuar ndonjëherë në gjuhën ruse. 1974, u themelua organizata e Konferencës Islame, fillimisht e përbërë nga 37 shtete islame. 2014, Joaquin El Chapo Guzman Loera, kreu i kartelit të drogës së Sinaloas, organizata më e madhe e trafikimit të drogës në botë, u arrestua në një aksion të përbashkët amerikano-meksikan, pasi ishte shmangur ndjekjes për mbi një dekadë arratije nga burgu. 1732, lindi George Washington, kryetari i parë i SBA-s, i cili vdiq në vitin 1799. 1788, lindi Arthur Schopenhauer, filozof gjerman. 1810, lindi Friedrich Chopin,
kompozitor dhe pianist polak. 1974 lindi James Blunt, këngëtar britanik. Ja ku jemi sërish së bashku, ishin këto pra ngjarjet kryesore të kalendarit të ditës 22 shkurt, pa që kishte ngjarje interesante, dilindjet personazheve të njohur që vinë nga historia dhe jo vetëm. Por tani është momenti për të hedhur një vështrim tek mediat online për të parë çfarë kanë në qendër të vëmendjes dhe duke patur parasysh ditën e ngarkuar dje me zhvillime në politikë, besoj që pjesën më të madhe të paktën të rasteve do ta zër politika pra në mediat online. Kam Erionin këtu në studio. Erion, edhe një herë tjetër mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Patjetër që është politika ajo që zë faqet kryesore të gjithë mediave online. Ne do nisim fillimisht nga faqja zyrtare A2 CNN, aty ku mund gjenden të gjitha informacionet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, për sa i takon të gjitha zhvillimeve kryesore, por edhe ato më pak të rëndësishme për të kaluar pastaj edhe të pjesa e showbizit apo informacione të ndryshme mbi detat që interesojnë publikut. Do ndalet ai që është shërben si krye lajm është faktikisht intervista e mbrëmjes së dieshme tek i ftuari i ministres së shtetit për marrëdhënie me parlamentin Elisa Spiropali me Endri Xhafo në studio. Ajo u shpreh se opozita është në krizë të thellë, dhuna vendimi i leadershipit të vjetër. Më herët nëpërmjet statuseve në rrjetet sociale ajo ishte shprehur se ky dorëzim i mandateve nuk është dorëzimi i një opozite të re e cila është konstruktive për sa i takon vendit dhe të ardhmes së tij, por është thjesht ajo opozite vjetër e drejtuar nga ish kryeministri Sali Berisha, i cili largohet. Ndër të tjerë artikuj gjithashtu do mund të veçojmë opozita dorëzon mandatet, Basha mbyll protestën duke kënduar himnin kombëtar. Besoj se nuk ka mbetur shqiptar që se ka dëgjuar këndimin e himnit ditën e dieshme. Do nga më të parët edhe do të për të filluar edhe memet online për sa i takon këtij lajmi. Por duhet ta pranojmë Basha ishte mjaft entuziast për mbështetjen popullore që kishte marrë ditën e dieshme. Më kujtohet në prononcimin për mediat gjithashtu. Ai doli dhe i tha, ju lutem hapini dyert jashtë oligarkët, populli le të futen bërë. Vetëm që do të marrë disa mësime kantoje mbas. Patjetër që po. Duhet të marrë disa mësime në disa fusha, por gjithsesi. Departamenti i Shtetit për opozitën, dorëheqjet bllokojnë përpjekjet për reforma. Ishte një alarm që erdhi që në orët e para të ditës së dieshme faktikisht nga Departamenti Amerikan i Shtetit, që kishte të bënte me dorëzimin në mas të mandateve. Ata i bëjnë thirrje që opozita duhet ta luajë rolin e saj në kuvend, në foltoren e parlamentit, aty kurse zgjedhur nga populli në mënyrë që mos të largohet nga institucionet ligjzbatuese dhe të dënojnë gjithashtu edhe dhunën gjatë protestave. Ndër të tjerë artikuj gjithashtu do mund të veçojmë arsyet e djegjes së mandateve, vendim demokratik apo një udhë pakthim. Është një opinion ky të cilin do mund ta gjeni detajuar në faqen e A2 CNN. Me diu në asamblenë e OSBE-s si do të përfshihemi për të siguruar zgjedhje të lira dhe të ndershme. Bëhet pikërisht në asamblenë e OSBE-s pasi OSBE-u diri ka qenë ai që pas zgjedhjeve të fundit të 2017-s nxori konkluzionin që ka pasur shitblerje të votave dhe jo më larg se dje Petrit Vasili, Lëvizje Socialiste për Integrim, kritikonte pikërisht Bershart për sa i takon qëndrimit të tij në dorëzimin e mandateve të opozitës, duke thënë se ishte pikërisht OSBE-u diri ata që na thanë dhe konstatuan blerjen e votës në mazë gjatë zgjedhjeve të fundit, kështu që tani ne kërkojmë që kauza jonë të mbështetet edhe nga ndërkombëtarët, gjë që për momentin le të themi të gjithë ambasadorët janë shprehur kundër dorëzimit të mandateve dhe ndërtimit të një dialogu konstruktiv gjithmonë në parlament aty ku e ka vend. Do kalojmë tek një e përditshme e radhës, duhet të jetë gazeta Panorama. Po, lexojmë dhe titujt, po. Patjetër. Petrit Vasili replikon me Baton Haxhiun, nuk e ha levrekun kot sa krahu. Ky është një debat i vjetër ky që shtrihet në politikën shqiptare nëpërmjet Baton Haxhiut, që gjithashtu është një nga konsulentët e kryeministrit, dhe ai gjithmonë del kundër opozitës me vendimarrjen, por edhe veprimet që ajo bën, ndërkohë që opozita e sheh gjithmonë si zërin në heshtje apo zërin e fortë pas krave të kryeministrit. Gazetari humb durimin për plas shishen gjatë emisionit, kjo është shkëputur nga një program i dieshëm i opinion gjithmonë në media alternative. Ndër të tjera artikuj gjithashtu do mund të veçojmë përpjekje për kontroll, Lubonja analizon fjalimin e Ramës, kishte disa probleme, një mani për të është titulli i kësaj të përditshmeje, i referohet daljes së kryeministrit dje në orën 18:30 për sa i takon qëndrimit të tij zyrtar mbi protestën e opozitës dhe dorëzimin e mandateve. Është apo bën vetë Andi Bushati zbërthen fjalimin e Ramës, i mbaj fryma, kështu e kam parë vetëm në janë këto titujt që gjithmonë mbeten të hapur në mënyrë që gjithë secili të klikojnë mbi to edhe të lexojnë në brendësi. Le të themi janë disa nga emisionet e mbrëmshme që ka patur emisione politike natyrisht.
gjatë emisioneve janë shprehur edhe këto lloj opinionesh për sa i takon. Do kalojmë tek një tjetër e përditshme. Duhet të jetë gazeta shqiptare, i lutem regjia më ndihmoni pak me këtë. Po është gazeta shqiptare ku më në fund flet Edi Rama është artikulli i saj, dora e dialogut e shtirë, zgjedhjet në qershor. Kryeministri nuk ju largua ides që zgjedhjet parlamentare janë ato që do të bëhen në vitin 2021, ndërsa në qershor zgjedhjet do jenë sikurse ishte paracaktuar data 30 është ajo ku të gjithë shqiptarët do shkojnë të votojnë për zgjedhjet lokale. Blerja e votave, Rama, Monika sot do të ishte e para që do të shkonte në ferr, i referohet deklaratave të kryetares së Lëvizjes Socialiste për Integrim të bërë shpesh gjatë orëve të fundit për sa i takon qëndrimit të saj zyrtar, lënies së mandateve, protestës së opozitës, por edhe anës së mazhorancës dhe qëndrimit të saj që ka mbajtur. Një raport tregon se Shqipëria është një 120 në botë ndër 171 shtete. Artikullin detajuar do mund ta gjeni te Gazeta Shqiptare. Pronat, Avokatura e Shtetit unifikon praktikën me zyrat vendore, kur palë është Agjencia e Trajtimit të Pronave, është ky një tjetër artikull, për të ndalur pastaj te qeveria barazon gradat e ushtrisë me ato të policisë, ja si do të përshtaten, kemi një ndryshim tani një tutje për sa i takon gradave ushtarake dhe mënyrën se si do të shpërndahen ato, vendimi është marrë nga qeveria që tani i kalon Ministrisë së Mbrojtjes për ta proceduar. Thirrja e fundit nga Departamenti Amerikan i Shtetit është lajmi që ne e gjetëm edhe tek CNN, mos i dorëzoni mandatet. Janë këto disa prej titujve kryesor të gazetës shqiptare, do t'idhemi tani te gazeta shqiptaria.com për të lexuar nga jo disa, faktikisht kemi temën, dalemi tek tema, mos e ndryshoni, ju lutem, pa merak. Post protesta, portretet e ligjvënësve opozitar që frymëzuan tubimin para parlamentit nga Grida te Monika, Basha dhe Dash Shehi. Le themi që ky i fundit është mjaft popullor në Shqipëri. Edhe njerëzit e duan për atë sinqeritetin dhe naivitetin që e karakterizon atë mbi të gjitha si një person dhe pastaj për të kaluar tek ana e tij politike. Plas sherrit e Fevziu, Andi Bejtja për plas shishën gjatë emisionit, është ky një tjetër lajm që do mund ta lexojmë në brendësi. Baton Haxhiu plas bombën, Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim do ikin për lesh, kështu do të krijohet vetvendosja, është ky një artikull që gjithashtu do mund të gjendet në brendësi të gazetës Tema, ndërkohë që në editorialin e ditës nga Mero Baze do mund të lexoni çfarë ka trembur Sali Berishën. Nuk është fjala për ankesën për rojet e Gardës, ato ka 2 vjet që i mban jashtë mandatit falqokave që bën qeveria. Është ky një editorial që gjendet i detajuar në faqet e brendshme të gazetës, por njëkohësisht edhe në portalin e saj online. Jari kërkon rishikimin e figurës atyre që nuk dorëzojnë mandatet. Është kjo koment tjetër për sa i takon një tjetër kategorie që ndodhet në brendësi të gazetës. Të kuptoj mirë, Kryemadhi tregon telefonatën me zyrtarin e Dash dhe si ja mbushi mendjen për qeverinë e drogës. Faktikisht i referohet Departamentit Amerikan të Shtetit dhe telefonata që është bërë nga zoti Palmer, drejtuar jo vetëm Monika Kryemadhit, por edhe Lulzim Bashës për mos dorëzimin e mandateve. Aty opozita i ka treguar përfaqësuesit të Departamentit Amerikan të Shtetit të gjithë problematikën që ata e kanë listuar gjithashtu edhe në atë letrën e dorëzimit të mandateve, të cilën e dorëzuan ditën e dieshme në Kuvendin e Shqipërisë. Partia Demokratike e përgjigjet ndërkombëtarëve, folëm por s'na dëgjuat dhe na quat drejt vetvrasjes. Ka negociata me Ramën, i referohet po të njëjtit artikull, por gjithashtu edhe marrëdhënieve dhe takimeve të njëpasnjëshme që kanë pasur përfaqësuesit e vendeve të tjera europiane me krerët e opozitës. Djegja mandateve reagon Ministria Jashtme e Gjermanisë, opozita ka gabuar, Shqipëria në prag të negociatave. Ishin këta disa prej titujve kryesor të gazetës Tema, ne do t'idhemi tani te një tjetër e përditshme, është shqiptaria.com, e cila artikull kryesor ka dorëheqja e opozitës, Rama e papar, gati për dialog, por jo për zgjedhjet e parakohshme, i referohet kështu ngjarjeve të ditës së dieshme. Opozita është kthyer në një shqetësim për SBA, thot Rama. Ndërkohë për sa i takon blerjes së votave, ai referohet Kryemadhit teksa thotë që duhet të ishte në ferr. Flamur Noka është personi që i ka dhënë përgjigje kryeministrit duke e quajtur DLNG, lëri për përlitjet, por është kjo thirrje tani më e bërë refren në protestën e opozitës. Ndër të tjerë artikuj gjithashtu do mund të veçojmë thirrja e dytë e fortë e SBA-s për opozitën, mos diqni mandatet, Basha dhe Kryemadhi të dënojnë dhunën. Zbardhe dosja e luftës në Vlorë, ishte një ndër artikuj që kaloi. Deputeti çek turbulencat para negociatave, s'janë fatlume ktheuni në kuvend. Balla, jo pushtet me dhunë, është përfaqësuesi i kuvendit në këtë rast që mban qendrimin. Zbulohen 5 deputetët e opozitës që nuk firmosën djegjen e mandatit. Kanë arritur në 5 tani më? Kanë arritur në 5, le themi që zonjusha Hajdari, në mos gabohen, ndodhet në Amerikë.
tani Lefterko ka shprehur publikisht që nuk do e firmos këtë gjë. Nardoka nuk do dhe tu me diu, gjithashtu është në asamblen e OSBE-s, kështu që presim gjatë ditës së sotme, apo maksimumi gjatë hënës do mund të konkludohet se kush do jenë personat që nuk do bien dakord me dorëzimin e mandateve, pavarësisht se në median e shkruar dje ka pasur edhe disa artikuj që Monika Kryemadhi i kishte bërë presion të gjithë deputetëve të saj në Lëvizjen Socialiste për Integrim që askush të mos guxojë dhe të mos dorëzojë. Komentuat si një kërcënim madje që i bënte. Patjetër. Do të hidhemi tani tek një tjetër e përditshme, eci mëtej, është gazeta Mapo. Zemërimi i Bumçit bën xhiron e rrjetit, është kjo gjatë intervistës së dhënë për Opinion. KPG-u sjell zjarrin opozitar, ilustruar më së miri nga dora e KPG-ut për sa i përket karikaturës. Bushati, Rama kërkon falje për brekushet, jo për vjedhjen e votës, referuar gjithmonë daljes publike të kryeministrit pas protestës. Kryemadhi përgjigjet Ramës në përgjime me bandat për blerjen e votave, dolën Dako dhe Tahiri. Opozitarët reagojnë ndaj Ramës është një tjetër artikull që e gjeni të detajuar në Brendik, ke mbetur vetëm ndërkombëtarët, po shohin kush e pengon integrimin, i referuar kështu edhe përgjigje zyrtare nga Bashkimi Evropian në qershor. Del data e raportit të Këshillit të Evropës Berlini, ngecja në vend nuk është opsion për Shqipërinë, referuar gjithmonë trazirave të ditëve të fundit. Rama sulmon sërish zërin Amerikës, i di shqiptarët për budallënj, dhe për ta mbyllur me gazetën Mapo, Duma tregon provokimin e Ramës sot në drek me eskortën e gardës. Kujtojmë këtu dhe sjellim në vëmendje të gjithë publikut që gjatë ditës së dieshme kryeministri e ka ndjekur protestën e opozitës nga zyra e kryeparlamentarit Ruçi, i shoqëruar aty nga Taulan Balla dhe menjëherë në momentin që mori vesh që turma e protestuesve po drejtohej nga kuvendi kryesuar nga liderët e opozitës për të dorëzuar mandatet, kryeministri është larguar prej andej për t'ia lënë vendin atyre ku Lulzim Basha e Monika Kryemadhi dhe të tjerë deputet hyn me mandat në ato ambiente dhe dolën prej andej si qytetar të thjeshtë për t'u bashkuar kauzës së popullit. Kalojmë tani tek reporter.al. Opozita djeg mandatet pas protestës paqësore, është një ndër artikujt kryesorë që ka veçuar kjo e përditshme. Mira mbështetës të opozitës protestuan të enjte në Tiranë, ndërsa deputetët e tyre dhanë dorëheqjen nga mandatet parlamentare mes frikës për trazira. Këshilli i Europës, opozita nuk duhet të braktisë parlamentin. Policia thotë se opozita synon sulmoj kuvendin e Shqipërisë. Është ky një lajm që u referua 2 ditëve më parë dhe frikës të implikimit në protestë të personave me precedent penal që kishin ndërmend të organizonin trazira të ndryshme. Nga rajoni veçojmë referendumet greke dhe britanike kanë paralele të rëndësishme. Prokuroria e Hagës të rritë marrë në pyetje deputetin e Kosovës dhe liderët e Romanisë do të rrezikojnë çdo gjë për të ndalur Kovesin. Janë këta disa nga titujt kryesor të reporter.al për të hedhur tani tek një tjetër e përditshme dhe të shohim zhvillimet që raporton Java News në faqen e saj të internetit. Qeveria gjermane gozhdon opozitën, është krye artikulli, djegja e mandateve është e gabuar. Referuar përgjigjes së kryeministrit Rama, jeta politike vazhdon, do bëjmë më shumë tani që ata ikën. Washingtoni thirrje Bashës së Kryemadhit, mos i dorëzoni mandatet, dënoni dhunën. Referuar gjithmonë ditës së protestës edhe vendimeve të opozitës. Fleckenstein, opozita prishi kontratën, mos prisni më arbitër nga Brukseli, dhe Basha mbyll protestën duke kënduar himnin. Shihemi në betejën e radhës, ai bëri thirrje të gjithë të rinjve që të marrin në dorë fatin e tyre dhe tani më protesta e opozitës do shtrihet në qytete të ndryshme të vendit për t'i lënë kështu vendin zërit të popullit të vërtet. Gjithashtu nga të tjera zhvillime do mund të lexojmë pse loja e opozitës është e humbur që në fillim, paralele mes përkrahësve të Partisë Demokratike dhe tifozëve të Tiranës dhe dështimi protestës dhe mesazhi që populli dha sot opozitës, ishin këta disa nga artikujt e gazetës Java News. Hidhemi tek një tjetër e përditshme për të parë të tjera zhvillime. Shtohet shqetësimi për taksën e plastikës, financat, udhëzimi del këtë javë. Ky është monitor që i referohet të dhënave dhe informacioneve më të fundit sa i takon ekonomisë. Deformuan konkurrencën në treg, bizneset paguan 2 milionë euro gjoba gjatë 2018-s, janë disa nga titujt kryesor të kësaj të përditshme. Brent tregtohet me $67.20 fuqia, i referohet çmimit të naftës në tregjet ndërkombëtare, por që kjo e kemi parë është e vështirë që të luhatet në Shqipëri për sa kohë që nuk ka një ent apo një agjenci e cila monitoron dhe përcakton çmimin e karburanteve në vend.
Interreg Balkan Mediterranean, Ministria e Punëve të Jashtme masa për lehtësimin e prokurimeve dhe përjashtimin nga TVSH-ja për blerjet në kuadër të projektit, është një tjetër artikull. Janar 15 persona humbën jetën nga aksidentet rrugore rriten në moshat e reja. Kjo për shkak të shpejtësisë, mos vendosjes së rripit të sigurimeve, mos sigurisë në rrugë, janë një sër arsyesh që çojnë drejt këtyre ngjarjeve tragjike deri me humbje jete për disa persona. Tatimet informojnë bizneset në terren për ndryshimet e paketës fiskale 2019, është një tjetër artikull, ndërkohë që ndër më të lexuarat e javës do mund të veçojmë si po përmbyset piramida e popullsisë, shtohet armata e të moshuarve mbi 60 vjeç, shterojnë 20 vjeçarët. Kjo i referohet jo vetëm emigracionit tani më që është bërë temë ditës, i referohemi lajmit dhe publikimit të Institutit të Statistikave, jo më larg se 2 ditë më parë që gjatë 2018-s 39.000 persona lanë vendin dhe ajo që ishte shqetësuese në gjithë këtë pikë ishte se janë persona të kualifikuar që kanë një jetë, kanë një pagë të kënaqshme dhe po braktisin vendin e tyre. Lëm pas monitor për të kaluar tek koha.net për të parë zhvillimet nga rajoni, Instat taksa ndaj Serbisë nuk e ka rritur eksportet e Shqipërisë në Kosovë. Ky ishte një lajm referuar asaj që ne na dy CNN e kemi publikuar dhe 3 ditë më parë që Shqipëria tani më ka fituar vetëm një rritje minimale për sa i takon vendosjes 100% të taksës, dhe ato që kanë fituar më shumë janë Greqia e para për të pasuar më vonë nga Maqedonia apo edhe nga Greqia. Vonohet shqyrtimi i platformës, kërkohet të adresohen defektet thelbësore, është lajmi që ka të bëjë me rishikimin e territoreve të Kosovës dhe platformën që presidenti Thaçi do ta bëjë pjesë të bisedimeve me Serbinë që të rishikohet dhe në mënyrë që Lugina, sikurse ju a prezantova edhe gjatë fleshit të parë informativ, ti bashkohet Kosovës dhe ata banor apo le themi ata shtetas me kombësi shqiptare të jenë brenda territorit që do t'i mbronte më mirë. Kërkohen masa më të serta të Bashkimit Evropian ndaj termocentraleve me thëngjell në Ballkan. Është ky një artikull që do mund të gjendet i detajuar në faqen zyrtare të koha.net. Një zyrtar i gjykatës arrestohet për korrupsion rreth një lënde. Serbia nuk do të kërkoj falje fqinjve, thot Vučić në një intervistë dhënë gjatorëve të fundit të ditës së dieshme. Lekaj thot se Aliti kërkoi të hiqej nga rendi ditës votimi për ushtrin, Tahiri e mohon këtë fakt. E mbyllim këtu dhe me koha.net për të kaluar tani më tek CNN në faqen ndërkombëtare zyrtare të tij dhe zhvillimet kryesore ku mund të ndalemi që Ston është ndaluar për të folur në lidhje me çështjen që e sulmojnë dhe është vënë përpara mediave në përballje të gjerë. Në ndër të tjera lajme i referohemi Venezuelës, e cila mbylli kufirin me Brazilin, presidenti Maduro, për t'i dhënë kështu një tjetër forcë pushtetit të tij dhe për ta mbajtur me forcë më tepër atë pushtet që e ka pasuar nga zgjedhjet e fundit, ka mbyllur kufirin për mos hyrjen e ndihmave humanitare, që tani më është më se nevojshme në Venezuelë dhe shkërkuar madje Juan Guaido i kishte dhënë përgjigje popullit që ndihmat do hyjnë dhe kjo gjë është vendosur. Ai tani më po forcon të gjithë kufit. Ka filluar largimi i përfaqësuesve të disa vendeve të cilët kanë përkrahur Guaidon si president dhe kanë mohuar ekzistencën e Maduros. Këto janë disa nga masat që ai po merr në mënyrë për ta mbyllur vendin e tij gjithnjë më shumë, drejt asaj që ai e quan një vend që është më mirë pa ndërhyrjen e ndërkombëtarëve dhe i bëri thirrje edhe presidentit Donald Trump që të qëndrojë larg punëve të Venezuelës. Ndër të tjerë artikuj gjithashtu do mund të lexojmë babai i nuses së ISIS e hedh në gjyq administratën e Shteteve të Bashkuara, modeli 3 Teslas humb kontrollet për sa i takon sigurisë. Kjo futur të apasionuarit e makinave, CNN ka në faqen e saj zyrtare informacione që i referohen të gjithë njerëzve dhe të gjithë interesave të ndryshme të tyre. Kalojmë tek një tjetër media ndërkombëtare, duhet të jetë BBC, e cila i lidhet faktit dhe artikullit kryesor të saj, fakti që një aktor tani më është i lidhur me këtë marrëveshjen dhe ngacmimet e ndryshme të bëra që duhet të përballet në gjykatë me këtë çështje. Australiani i burgosur për vrasje të ndryshme me shtypje me makinë, janë disa prej lajmeve. Venezuela mbyll kufirin me Brazilin, është gjithashtu lajmi që lexuam edhe në CNN. Kërkime për trupa, po kërkohen edhe përgjigje. Në Brazil, një minë toksore gjatë shpërthimit ka marrë jetën më shumë se 170 personave, tani më vazhdojnë atje të gjitha ekspertizat dhe hetimet e ndryshme.
Mirë. Këto janë disa, besoj se është mjaftueshëm nga informacionet që do mund të gjenden online për të gjithë ata që janë të interesuar, që ta ndjekin informacionin në faqe të ndryshme. Qoftë nga shtypi vendas, ai në Kosovë, por edhe ndërkombëtar, kështu që mjafton thjesht një klikim edhe informohesh sot apo. Faleminderit Erion, do takojmë më pas së bashku dhe një tjetër flesh informativ. Ndërkohë tani është mirë të shkojmë pak bashkë edhe për sa i takon edhe trafikut, sepse ora është 7:40 minuta, besoj që lëvizja në Tiranë është ende herët, por sikurse duket edhe nga harta. Ja, mund ta shikojmë dhe bashkë, pra si gjithmonë i themi edhe teleshikuesve që ato segmentet me të kuqe do të thotë që diçka po lëviz dhe trafiku është i rënduar dhe me sa po shoh nuk është se ka ndonjë lëvizje. Jo, kemi vetëm tek rruga e Dibrës, teksa hyn tek pjesa e Unazës së vogël për të kaluar tek semafori i parë i rrugës së Durrësit tek Ministria e Arsimit, shohim aty disa probleme për të shkuar pastaj tek Zogu i Zi, pjesa që vjen nga 21 dhjetori, ka tek hyrja në rreth, aty duhet të kenë disa radhë makinash, por kjo nuk është shqetësuese duke pasur parasysh që të gjitha zonat e tjera janë pothuajse jeshile ose në të verdhë. Probleme duhet ketë kam përshtypjen edhe tek rreth rrotullimi i doganës, atje tek ai rreth gjithmonë bëhet, tek rruga Teodor Keko gjithashtu ka probleme, tek 21 dhjetori shohim gjithashtu pak radhë për sa i takon kryqëzimit të tij. Kështu që besoj që shohim te Hoxha Tasim, këtu duhet jetë kryqëzimi me rrugën Bardhyl dhe këtu janë disa prej radhëve për të kaluar pastaj te katër dëshmorët, po në të njëjtën linjë tek semaforët, pra kemi një ngarkesë të trafikut, por jo shqetësues për të gjithë ata që do të përdorin makinën për shkuar në punë apo pse jo, për të lënë edhe Tiranë ditën e sotme, jemi në fundjavë. Jemi në fundjavë natyrisht, por që është edhe ende herët, pra do të jetë një vështrim të dytë me siguri që do të thotë skuqet ajo artja me sigur. Normal. Mirë, në rregull, faleminderit një tjetër Erion. Ndërkohë tani do të shkëputemi së bashku, ju lëm në shoqërinë e fotove që na kanë shoqëruar të një ditë më parë, dhe më pas do të jemi për të folur më tej për protestën e opozitës, do të flasim natyrisht edhe për ngjarjet më të rëndësishme që bota ka sjellë në këtë javë, pra këto dhe të tjera këtu në A2 në Dita Jonë, mos u largoni, rikthehemi sërish së bashku. Jemi ndërkohë së bashku, jam këtu me Julian Kasapin, jemi duke folur pikërisht për atë çka i takon edhe protestës së opozitës. Kemi patur protestën e 16 shkurt, kishim edhe dje në 21 dhe për të kuptuar më mirë me Julin se si kanë funksionuar, le të themi kështu, masat e sigurisë, sepse për këtë është folur shumë gjatë protestës së opozitës. Jul, nëse do të bënim një krahasim, pam 16 shkurtin, ku natyrisht duhet thënë që forcat e rendit u vënë përballë një prove të vështirë, mund ta themi, apo jo, edhe pse u kalua thjesht me ato gazin lotësjellës, por që gjithsesi besoj do të ketë qenë një testim i mirë për forcat e rendit. Faktikisht ishte një test i vërtet, të paktën 16 shkurti. Pritej që 21 shkurti ishte akoma më i vështirë, por nuk ndodhi kështu. Policia si gjithnjë bën deklaratat e saj, ku thotë që
kemi dyshime ose të paktën në protestat do të marrin pjesë element kriminal të cilët mund të qellojnë policinë. Faktikisht deklarata të tilla janë dhe për të intimiduar në një farë mënyre edhe njerëz ose protestues tjerë të cilët mos t'i bashkohen protestës, por që 16 shkurti ishte një test i vërtetë dhe besoj se policia e përballoi me sukses. Të paktën strategjia e ndërtuar nga drejtori i rendit dhe sigurisë publike në policinë e shtetit Gjovalin Loka, ishte një strategji e përkryer, të paktën nuk u lejua që policia të përballej me protestuesit ose të konfrontojë fizikisht. Kjo gjë fillimisht pati një dyndje të efektive në momentin që kordoni i policisë filloi të çahej, pra përballë dyerve të kryeministrisë, pati një dyndje të policisë, por më pas një urdhër i ndaloi ata, i ndaloi që të paktën mos të konfrontoheshin me protestuesit. Dhe këtu, me sa duket, policia kishte menduar edhe pjesën tjetër që të hidhte gazin lotësielës, dhe besoj se protesta e 16 shkurtit ishte një sukses për policinë e shtetit shqiptar. Madje tregoi që protestat tilla, nëse ka dhe protestat dundshme, protestat cilat mund të shkatrojnë objekte, mund të përballohen dhe pa dëmtuar të paktën njerëz. Për sa i përket pastaj pjesës ligjore, mënyra se si u hodh ky gaz lotësielës, besoj se ai është në përputhje të plot me ligjin, pra gazi lotësielës i cili është hedhur. Ne faktikisht kemi qenë më shumë pjesëtar të medias që na ka kapur gazi lotësielës, dhe besoj përpos deklaratave të Partisë Demokratike, e cila tha që ishte rrezikuar jeta e qytetarëve duke hedhur gazin lotësielës, besoj se në këtë rast policia ka vepruar drejt dhe gazi lotësielës që është hedhur, besoj paktën dhe nga kontaktet që kemi pasur me drejtues policisë, ai nuk është gazi mirëfillt lotësielës, por ka dhe përmbajtje piperi. Është ajo siç njihet botërisht pepper spray. Edhe besoj mund të ketë pasur djegje sysh, djegje fyti, por që brenda ose në një harë kohor prej 5 minutash ka kaluar, të paktën për gjithë. Interesant, kjo megjithatë është parë me që themi tek 16 shkurti për të kaluar pastaj tek protesta e djeshme, është folur që pikërisht ajo që ti the, pra që forcat e policisë thuaç deri diku nuk është se ishin, nuk u treguan agresive me protestuesit, kjo u pat edhe si një provokim nga ana e opozitës. Pra ata thanë që na e pam provokim, pra faktin që duket sikur në thonjza u dorëzua policia dhe nuk është se bëri rezistencë, pra që ata të hynin në kryeministri dhe të bënin, le të themi, të shkaktonin dëme apo jo. Po është e vërtet, nga ana e opozitës kjo u pasi një provokim, pasi të paktën ata menduan se duke hapur gardin e policisë i priste diçka tjetër tek dyert e kryeministrisë. Faktikisht tek dyert e kryeministrisë i priste i gjithë plani operacional i policisë, i cili ishte zhvendosur tashmë brenda ambienteve të kryeministrisë. Kujtoj që brenda ambienteve të kryeministrisë ka pasur efektiv të gardës, reparti zjarfikës, forcat ndërhyrjes shpejt, kujtojmë dhe të gjithë efektivët të cilët qëndronin mbi godinë, pra në tarazën e godinës kryeministrisë, aty ku dhe hidhej gazi lotësielës. Pra operacioni ishte i mirë menduar brenda ambienteve të kryeministrisë. Ndryshe nga protesta e djeshme, protesta e 21 shkurtit, ku të paktën plani operacional i policisë, duke përfshirë dhe forcat e ndërhyrjes shpejt, ishte i vendosur jashtë ambienteve të parlamentit, pra pasi edhe nga deklarata e policisë u lat kuptoi se nuk do të lejoj askush që të hynte, pra të çante gardin e policisë. Ajo që ndoshta u lejua tek kryeministria, kjo edhe për të shmangur përplasjet me policinë. Kujtojmë që kur ka përplasje me policinë nga protestuesit, pra me policinë, situata përkeqësohet ose agravohet gjithnjë më shumë. Mirë, le të ndjekim një kronikë që ti ke përgatitur pikërisht dje për sa i takon dhe datës 21 pra protestës së djeshme dhe masave që ndërmori policia. Ndjekim dhe rikthehemi për të vazhduar së bashku dhe bisedën në studio. Masat e policisë për protestën e kësaj të njëjtëje u shtuan, por mes tyre dhe protestuesve nuk pati konfrontime. Një ditë më parë, policia e shtetit fliste për persona me precedent penal të cilët mund të ushtronin dhunë ndaj bluve, por diçka e tillë nuk ndodhi.
Protesta e opozitës së bashkuar mobilizoi të gjitha strukturat e policisë dhe ato të gardës, të cilat veç kamerave me rezolucion të lartë vendosën dhe tela me gjemba pasi drueshin hyrje së protestuesve brenda ambienteve të parlamentit. Në teren veç efektivve të rendit atyre Shqiponja u mobilizuan dhe forsat e ndërhyrjes së shpejt, por dhe ato të Reneas. Një pjesë e policisë nga 1200 në total ishin në gatishmëri përballë kryeministrisë dhe kuvendit, aty ku deputetët e Partisë Demokratike dorëzuan mandatet. Edhe dyert e kryesisë së kuvendit ishin përforcuar me tela me gjemba, por dhe këtu nuk pati përplasje. E pra me sa duket masa vërtet forta siguria, apo jo, u fol përpara protestës, u fol për këto kordonet e policisë, u fol për tela me gjemba, u fol për kamerat sigurisë të lartë. Po, faktikisht policia, edhe me deklaratën që shpërndau, masat për 21 shkurtin ishin edhe më të shtuara se sa 16 shkurti, kujtojmë dhe telat me gjemba. Telat me gjemba ishme vendosur jo vetëm tek parlamenti, po edhe tek kryesia e kuvendit, aty ku deputetët e Partisë Demokratike do të linin mandatet. U vendosën disa kamera të reja faktikisht mbi godinën e parlamentit, nëse protestuesit, në raste të tilla, nëse protestuesit do të çanin kordonin e policisë, ata do të identifikoheshin gjithë nëpërmjet këtyre kamerave. Por, diçka e tillë nuk ndodhi dhe policisë, nëse mund të themi, i doli huq kësaj here. Por, fatmirësisht nuk pati konfrontime me protestuesit, është e rëndësishme. Dhe ajo që kam vënë re, paktën në të dyja protestat, është diçka interesante dhe e mirë për protestat, gjithmonë përfshihet dhe bashkia. Bashkia e kryeqytetit përfshihet gjithnjë në protesta dhe para se policia pra të vendoset në zonë, kemi bashkinë e kryeqytetit e cila vjen dhe bën të mundur heqjen e të gjitha pllakave të lëvizshme në rrugë, të gjitha mbeturinave të cilat mund të përdoren ndaj policisë, dhe besoj kjo është diçka shumë e mirë, sepse kjo veç policisë na ndihmon dhe ne si gazetarë. Pra edhe njerë se kishte shumë ky informacion që se kisha dëgjuar njëherë Juli. Pra edhe njerë, çfarë si janë këto pllakat e lëvizshme të bashkisë? Bashkia e kryeqytetit heq të gjitha mbeturinat, të cilat mund të përdoren nga protestuesit për t'u hedhur drejt policisë. Pra, domethënë të gjitha mbeturinat ose gurët ose bën një pastrim të zonës dhe kjo është diçka shumë e mirë paktën nga ana e bashkisë dhe me këtë rast pastrohet dhe qyteti në mënyrë të përqendruar në zona të caktuara. Mirë, ju në fakt tani më është lajmëruar nga opozita që le të themi protesta do të vazhdojnë në gjithë Shqipërinë. Nëse pam përpara kryeministrisë forcat e rendit, i pam le të themi edhe përpara parlamentit kuvendit, mendojnë që do ta kenë të lehtë për të menaxhuar situatën nëse do të kemi protesta pra në gjithë Shqipërinë, që besoj do të jenë madhëmendja në mënyrë në të njëjtën kohë, besoj, për të bërë edhe efektin e tyre pastaj. Kjo nuk është hera e parë që ka protesta në gjithë Shqipërinë, nëse kujtojmë ka pasur dhe mazhoranca e sotme e cila është në pushtet, ka bërë të njëjta protesta kur ishte në opozitë. Besoj se për policinë është e menaxhueshme. Kujtojmë që të gjitha drejtoritë në përqarje kanë efektiv, mund të kenë dhe forca shtesë për sa i përket specialve, pra efektive speciale të cilët mund të dislokohen ose mund të shkojnë në qytete të ndryshme, por besoj kjo është e menaxhueshme për policinë e shtetit. Mjafton që plani të jetë i mirë dhe gjithçka menaxhohet. Dhe sidomos të paktën me strategjinë e re që po ndjek policia e shtetit, Ministria e Brendshme, ku nuk ka përplasje konfrontime fizike me protestuesit, kujtoj që kjo është diçka shumë e rëndësishme. Se nëse do të ketë konfrontime mes policisë dhe protestuesve, atëherë situata gjithmonë përkeqësohet, duke bërë që kështu edhe turma të ndjek
të ndjek ose të bëj akte dhune. Pra nëse në datën 16 shkurt patëm të ndaluar nga policia, janë akoma në arrest apo jo 5 për tyre në mos gaboj, duke patur parasysh edhe Florin Coxhën. Ndërkohë në këtë protestë 21 shkurtit, me sa di nuk janë raportuar le themi aksidente gjatë protestës apo të ndaluar. Ishte protestë, siç i themi ne, protestë paqësore. Pati vetëm disa hedhje tymuesish, por ka dhe një veçori, të paktën ne gazetarët që mbulojmë policin ose raste protestash si kjo, në momentin që nuk ka një podium dhe deputet të njërit krah apo tjetrit politik nuk flasin në podium, atëherë presim gjithmonë përkeqësim të situatës. Në rastin siç ishte në protestën e djeshme, të gjithë deputetët e Partisë Demokratike përfshirë dhe kryetarin zotin Basha folën, folën, aty nuk pati asnjë rast ose konfrontim ose përkeqësim të situatës. Pra kjo le të themi që pra ne të paktën ne gazetarët pyesim gjithnjë a ka podium apo jo. Kjo është shenjë. Megjithatë ju në këtë protestë me sa di keni qenë të pajisur me ato maskat. Faktikisht duke parë si shkoi të shtuan. Faktikisht kishte një pjesë të gazetarëve që ishin pajisur me maska, besoj që të paktën nga ana e gazetarëve nuk është e nevojshme më shumë se sa e pjesës teknike, pra kamerave, fotoreporterëve, të cilët mund t'i nevojiten. Po, dhe ashtë më tepër pastaj unë gjithmonë e them sa herë që më jepet mundësia, apo shikojmë tash në ekran pikërisht janë këto skena që janë virale gjithashtu. Gjithkush ka të drejtë të protestojë dhe sipas mënyrës së tij ashtu siç di vet. Dhe po thoya që vërtet keni bërë një punë shumë të mirë, me që ti je këtu dhe je mbi gjitha dhe gazetar terreni, por natyrisht duke paruar edhe gazetarët, operatorët, mbi gjitha që ju kanë shoqëruar. Ato janë pjesa më e rëndësishme, ata përcjellin pamjen, pra bëhet fjalë për kamerat të cilët një punë shumë të mirë. Mirë, të shikojmë se si do të vazhdojë tani më kjo protestë e opozitës, do të kemi mundësi natyrisht na dy CNN të informoheni me gjithçka që ndodh. Vërtet falenderoj Ul sepse ti na jep gjithmonë informacione dhe aq më tepër pastaj që tham për masat e sigurisë të policisë, vërtet u fol shumë në këto dy protesta të para të opozitës. Faleminderit që ishe me mua sot. Atëherë isha me Jul Kasapin, folëm pikërisht pra për protestën e opozitës, ndërkohë tani do të lidhemi paksa edhe me studion e lajmeve, do të lidhem sërish me Erionin atje për të marrë të tjera informacione, ndërkohë ju kujtoj që pak më vonë do të flasim edhe për ngjarjet ndërkombëtare, pra që na kanë shoqëruar në këtë javë, pra bota në javë quhet rubrika që ne sjellim çdo të premte, do të jemi me Rozal Babedon për të folur për 3 argumente mjaft interesante që kanë qenë në qendër të vëmendjes në arenën ndërkombëtare. Por lidhem sërish me studion e lajmeve, kam atje Erionin. Erion, edhe një herë përshëndetje, linja për ty. Përshëndetje Alona, faleminderit. Edi Rama e ndoqi të gjithë protestët nga zyra e kryeparlamentarit Gramoz Ruçi në kryesinë e kuvendit. Ai qëndroi aty së bashku me kryetarin e grupit parlamentar Tauland Balla për rreth 2 orët e para të protestës së opozitës për të shmangur incidentet, menjëherë sa u njoftua se opozita ishte nisur në këmbë drejt kryesisë së kuvendit për të dorëzuar mandatet. Rama u largua ndërkohë për zëvendës kryeministrin Erjon Braçe. Protesta e 21 shkurtit është rikthim në normalitet, përderisa njerëzit protestuan në paqe dhe nuk pati trazira, ndërsa djegja e mandateve sipas tij nuk ndikon në funksionimin e parlamentit për sa kohë që në të janë 71 deputet. Në një deklaratë të përbashkët, përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian Federica Mogherini dhe komisioneri për zgjerimin Johannes Hahn thanë se djegja e mandateve nga opozita pengon progresin e vendit. Vendimi i opozitës për djegjen e mandateve pengon seriozisht funksionimin e demokracisë në Shqipëri, shkruhet në të. 2 zyrtarët e lartë të Bashkimit Evropian dënuan retorikën që nxit dhunën në protesta dhe se parlamenti është vendi ku duhen zhvilluar debate. Deklarata e përbashkët mbyllet me thirrjen që opozita dhe qeveria të angazhohen në diskutime konstruktive me qëllim të kalimin e situatës aktuale politike në të mirë të Shqipërisë dhe qytetarëve të saj. Ora 16 e kësaj ditës së djeshme ishte afati i fundit për dorëzimin e aplikimeve për prokurorinë speciale antikorrupsion SPAK. 27 kandidat nga radhët e prokurorëve kanë dorëzuar aplikimet për të qenë pjesë e strukturës së re hetimore. Kreu i Këshillit të Lartë të Prokurorisë Genti Ibrahimi tha në një intervistë për A2 CNN se uron që të 27 aplikimet e bëra të kenë kandidatë të mirë për këtë njësi ku do të zgjidhen 15 antar, por Këshilli sipas tij mund të nisë edhe me 10 të tillë. Bëhet fjalë për materializimin më të spikatur të reformës në drejtësi, që është pikërisht prokuroria e posaçme, ai organ që do të merret me
hetimin e krimit ekonomik në nivelet më të larta dhe të krimit organizuar, pra dy problemet më të mëdha që interesojnë shoqërinë shqiptare në ditët tonë. Përleshje me policin, blokim rrugësh dhe zjarr, manifestimi pro pavarësisë në Katalonjë u shoqërua me dhundër sa qytetarët nisën një grevë të përgjithshme kundër qeverisë së Spanjës për shkak të gjyqit ndaj liderëve separatistë. Gjatë përleshjes, policia tentoi të neutralizonte manifestuesit duke lëshuar gaz lotësiellës. Nga ana tjetër, qytetarët u përgjigjen me gur. Autoritetet njoftuan se nuk ka pasur të arrestuar dhe të lënduar. Kaq dhe për këtë hapësirë të dytë informative. Faleminderit për vëmendje dhe mirupafshim bashkë. Faleminderit Erion për informacionet që na dhe, ndërkohë ne do të lidhemi natyrisht sërish së bashku dhe për të marrë të tjera informacione, sidomos për sa takon edhe lajmeve në rrjetet sociale, por ndërkohë që do t'i kaloj linjën Tanjës, më lejoni të kujtoj edhe një herë faqen tonë në Facebook A2CNN, ku kemi hedhur një pyetje pra sa e pranishme është politika në jetën tuaj dhe vërtet kanë ardhur përgjigje vërtet interesante, me sa duket nuk shpëtojnë dot nga politika. Për shembull, Fadili shkruar nuk ka njeri në botë që nuk merret apo jepta e tij nuk është politik, duke filluar nga vendi punës për të pasur pra një vend pune, nevojit e shtjeshme ndonjë parti dhe në veçanti me partinë që udhëheq vendin, pastaj për fituar ndonjë subvencion të njëjtë apo e të tjera pra është e pashmangshme. Ndërkohë Floriani thotë politika është çdo ditë në jetën tonë, kur flas për politik, nuk e kanë fjalën për partitë politike, por në tërësi jeta jonë rrethohet prej politik bërjes, në vend që të merremi me politik çdo ditë, pra dhe në vend që të merremi me problemet tona, merremi me politik çdo ditë. Pra këto janë disa nga opinionet që na vinë në faqen tonë A2CNN. Mirë, natyrisht i mirëpres edhe komentet e tjera sepse mund t'i lexojmë gjatë emisionit tonë A2CNN në Facebook dhe Instagram. Tani është momenti për të lidhur sërish me Tanjën. Morëm pak më parë informacione për sa takon edhe vendit, por të shikojmë pak, të zgjerojmë pak sa këndvështrimin tonë, të shikojmë se si paraqitet rajoni dhe Europa e po Tanja. Po, Vlora, në fakt pjesa më problematike e kontinentit europian është zona qendrore dhe kryesisht zona e Alpeve të Europës, po ashtu edhe Europa juglindore. Të nderuar shikues, ka një ndarje, si thash, në dy pjesë të kontinentit evropian, ku pjesa perëndimore do të ketë temperatura të larta, maksimumi pritet të shkojë në 25 apo 26 gradë Celsius. Ndërkohë krindryshë situata në Europën që nga verilindja, pra që në zonat lindore të Finlandës dhe deri poshtë në brigjet e Greqisë, duke përfshirë një pjesë të mirë dhe të mezeu qendror, pra jugun e Italisë dhe ishujt Sicilinë dhe Maltën, ku do të ketë temperatura shumë të ulta gjatë kësaj fundjave. Sot nuk do të ndihet shumë rënje temperatura në rajonin e Ballkanit, pra vetëm në ekstremin verlindor, pra kryesisht Rumania, ndërkohë pjesa tjetër e Ballkanit që sonte pas mesnatës, ndërkohë gjatë ditës së nesërme dhe të dielën deri në brigjet më jugore të Greqisë do të pritet kjo rënje temperatura. Temperatura më e ulët në juglindjet e Europës pritet të shënojë -20 gradë, ndërkohë -14 apo -15 gradë Celsius presim që të shënohet vlera më e ulët në juglindje, pra kryesisht në Shqipëri, Greqi dhe Maqedoni. Kjo për rajonin. Përsa i përket rreshjeve, pra sot tham kemi vetëm në zonën e Alpeve dhe në Europën juglindore, ndërkohë gjatë së shtunës dhe të dielës do kemi një përfshirje nga masa ajrore të lagështa, por dhe bashkimi me masat ajrore të ftohta të rrethit polar, diku në jug të Italisë dhe brigjet e Greqisë, aty do të ketë stuhi të fortë ajre, si edhe rreshje, shira mbi hapësirën detare, ndërkohë që edhe dëbor, siç e tham edhe në herën tonë të parë, dëbor në jug të Italisë, edhe në zonat më jugore të Greqisë pritet rreshje dëbori. Kjo për shkak të rënjes drastike me 10 deri në 12 gradë të temperaturave për ditën e shtunë dhe të dielën, referuar temperaturave të ditës së sotme. Pra kjo është pak a shumë edhe situata në Europë. Po, është ndarë në dy pjesë, domethënë gjithë lindja e Europës do përjetojë këto vlera shumë të ulta termike gjatë 3-4 ditëve, domethënë jo më shumë. 3 ditë do thosha për Shqipërinë dhe Greqinë, diçka më shumë pjesa tjetër më në veri të rajonit. Mirë, në rregull, kjo ishte edhe situata për sa takon rajonit. Tanja, faleminderit. Do të kemi mundësi të ritakojmë sërish së bashku. Mirë, do të ndalemi tani sërish tek informacionet që vinë nga sporti. Ju kujtoj gjithashtu që do të trajtojmë edhe një tjetër moment interesant në emisionin tonë, sepse është e premte, ne zakonisht ju sugjerojmë një libër për të lexuar dhe bashkë me kritikun Agim Baçi do t'ju sugjerojmë pikërisht Shpirti i humbur, është libri i shkrimtares Fatmira Aliaj, për cilin do të flasim pak më vonë, do t'ju japim disa arsye pse ja vlen që ky libër pse do të lexohet dhe të konsumohet gjatë fundjavës. Por më parë le të lidhem me sërish me studion e lajmeve, kam atje Kristin i cili na jep të tjera informacione nga fusha e sportit. Atëherë Kristin, ja për ty.
Mirë, ritakohemi sërish, do të shohim tani zhvillimet sportive nga vendi. Albialla dhe Agustin Torasa e ngritën në 9 numrin e lojtarëve të larguar nga flamurtari në gjysmën e 2 të sezonit. Por nëse mbrojtësi firmosi në kin, klubi po pengon largimin e sulmuesit Argentinas. Konfirmimi vjen nga administratori i kuqezimve, Sinan Idrizi, i cili zbulon edhe strategjinë që do të ndiqet deri në fund të sezonit, duke i dhënë hapësira të rinjve. Një tjetër lojtar i cili duket drejt largimit nga vlonjatët është edhe Elton Kale. Edhe braziliani kërkohet nga Jan Bian Funde në kategorinë e parë kineze. Do të mbetemi tek flamurtarit dhe do të shohim një video mjaft interesante e cila vjen nga Instagrami i mesfushorit Idris Batha. Përpara sfidës ndaj Skënderbeut, Batha së bashku me futbollistin tjetër të flamurtarit Lejdi Licaj kanë filmuar një video në dhomat e zhveshjes si kurse të ishin duke kryer magji, duke parashikuar rezultatin e takimit. Nga pamjet mund të dëgjohet futbollisti Licaj, i cili gjen se si dhe kush do të shënojë përballë Skënderbeut. Përfundimi, profecia përmbushet me Ribajin që shënon dhe flamurtari që arritën poshtë Skënderbeun. Mes një periudhe të errët nga e cila varet e ardhmja dhe krizës së rezultateve në kampionat, Skënderbeu tregon se nuk i ka humbur vlerat duke ndërmarrë një gjest tepër fisnik. Të gjitha të ardhurat që do të mblidhen nga ndeshja ndaj Tiranës do të shkojnë në ndihmë të futbollistit 17 vjeçar Dorian Tahirllari. Doriani është pjesë e skuadrës U17 të Skënderbeut dhe është diagnostifikuar me tumor në ruazat kurrizore dhe në stomak. Ndaj klubi ka vendosur të kontribuojë sadopak në kurimin e futbollistit. Ndërkohë sot do të luhet Skënderbeu Tirana, ndeshja e cila do të jap start edhe javës së 23 të kategorisë superiore. Korçarët kërkojnë të dalin nga kriza pas një serie rezultatesh negative, por nuk do të jetë lehtë përballë një Tirane e cila nuk humbet që prej vitit të kaluar. Këto ishin të gjitha zhvillimet sportive dhe për këtë hapësirë ne do të rikthehemi vetëm pas pak me lajmet jo vetëm nga futbolli. Faleminderit Kris për informacionin që na dhe natyrisht do të takohemi sërish së bashku. Mirë, është momenti për të bërë një shkëputje të vogël, do t'ju lëm sërish në ngjarjet më të rëndësishme që i takojnë datës së sotme, pra kjo datë në histori është rubrika që vjen për herë në emisionin tonë dhe më pas do të jem këtu në studio me Rozal Babedon për të folur për ngjarjet më të rëndësishme që shënojnë arenën ndërkombëtare gjatë kësaj jave. Rikthehemi shumë shpejt, shikoni se çfarë ka ndodhur pikërisht në këtë datë, pra 22 shkurt, në ndërvitjet e cilat janë ditëlindjet e personazheve të njohur që janë pikërisht në këtë datë. Shihemi shumë shpejt së bashku, mos largoni. Kjo datë në histori. 1819, Spanja ushiti Shteteve të Bashkuara, shtetin e Floridës në jug të vendit. 1821, vdiq në Rom, John Keats, poet anglez, figurë kryesore, krahas Byronit dhe Shelleyit, përfaqësuesi i brezit të dytë të poezisë romantike. Jetoi 25 vjet, nga këto 6 vjet si poet dhe 4 vjet me poezi të botuara, rreth 200 të tilla. Filloi studimet për mjeksi, por e la shkollën kur botoi poezinë e parë. 1876, John Hopkins University u themelua në Baltimore, në Maryland. 1882, u themelua Mbretëria e Serbisë. 1903, SBA merr me qira nga Kuba ishullin Guantanamo. Një vit më vonë, marrin kontrollin e zonës së kanalit të Panamas, duke paguar $10 milion. Ky ishte një transakcion për projektin e kanalit, hapja e të cilit përfundoi zyrtarisht më 15 gusht 1914. 1918, ushtria e kuqe arrin fitoren e saj të parë ndaj trupave gjermane të Kaiserit pranë qyteteve Narva dhe Pskov. Për nder të kësaj fitoreje, 22 shkurti u shpall në vitin 23, dita e ushtrisë së kuqe. 1919, në Itali, Benito Mussolini themelon Partinë Fashiste. 1958, Egjipti dhe Siria u bashkuan për të formuar Republikën e Bashkuar Arabe. 1987, Lidhja e shkrimtarëve e Bashkimit Sovjetik pranon Boris Pasternakun pas vdekjes si antar të saj. Boris Pasternak ishte një poet hebre i gjuhës ruse, novelist dhe përkthyes letrar. Në Rusi ai njihet për antologjinë Motra ime, Jeta, cilësuar si një nga përmbledhjet më me ndikim botuar ndonjëherë në gjuhën ruse. 1974, u themelua organizata e konferencës islame,
fillimisht e përbërë nga 37 shtete islame. 2014, Joaquin El Chapo Guzman Loera, kreu i kartelit të drogës së Sinaloas, organizata më e madhe e trafikimit të drogës në botë, u arrestua në një aksion të përbashkët amerikano-meksikan, pasi ishte shmangur ndjekjes për mbi një dekad arratije nga burgu. 1732, lindi George Washington, kryetari i parë i SBA-s, i cili vdiq në vitin 1799. 1788, lindi Arthur Schopenhauer, filozof gjerman. 1810, lindi Friedrich Chopin, kompozitor dhe pianist polak. 1974, lindi James Blunt, këngëtar britanik. Jemi së bashku, jemi drejt për drejt, unë dy CNN në Dita Jonë, është ora 8:12 minuta dhe është momenti tani për të folur si çdo ditë të premte për të bërë një analizë në këtë hapësirë për se takon edhe ngjarjet më të rëndësishme që vijnë nga bota, pra nga arena ndërkombëtare dhe gjithmonë në këtë moment është Rozalba që është në studio me mua, Rozalba Bedo, gazetare e lajmeve ndërkombëtare të dy CNN. Rozalba. Mirëmëngjes, Rolona, kënaqësi të jem këtu me ty. Atëherë, le të flasim pak sa sepse kjo javë natyrisht ka patur zhvillimet e saj, por ne duam të fokusohemi pikërisht në 3 momente. Në 3 momente, të cilat unë kam përmbledhur në një insert dhe të doja që ta ndiqnim. Shumë mirë. Atëherë le të ikim insertin për të kuptuar se për çfarë do të flasim dhe pas do të jem këtu me Rozalbë për të komentuar ato. Ndjekim. Si çdo vit në Myni u mbajt konferenca vjetore e sigurisë, rreth 600 pjesëmarrës mes të cilëve kryer shtetesh, ministra të jashtëm dhe diplomat diskutuan mbi çështjet që po trazojnë botën. Organizatori Wolfgang Ischinger e cilësoi këtë si konferencën më të rëndësishme në dekada, për shkak të nivelit të ri të konfrontimit mes fuqive botërore. SBA u përplas me Kinën dhe Rusinë, por edhe shtetet europiane për çështjen e marrëveshjes bërthamore me Iranin. Në Vatikan nisi samiti i parë për abuzimet seksuale në Kishën Katolike, si një kundërpërgjigje ndaj kritikave se Kisha nuk po bën asgjë për të luftuar skandalin. Papa Francesku ftoi në Vatikan krerët e klerit nga e gjithë bota. Ati i shenjtë tha se ka ardhur koha të veprojnë me efikasitet ndaj sulmeve seksuale. Ceremonia e çmimeve Oscar do të rrëmbejë të gjithë vëmendjen këtë fundjavë. Dolby Theatre po bëhet gati të mirëpres ajkën e kinematografisë në eventin më të rëndësishëm të vitit. Tapeti i kuq është shtruar, veshjet dhe stolet janë përzgjedhur. Edicioni 91 i Academy Awards do të jetë pa prezantues për herë të parë në 30 vjet, por e veçanta e tij shtrihet përtej këtij fakti. Pra këto janë tema që do diskutojmë sot, le ta fillojmë nga fillimi. Konferenca e sigurisë në Myni. Më bëri përshtypje sepse ti e kishe titulluar pikërisht përplasën fuqitë e mëdha. Përse kjo? Kjo ka qenë fakt momenti dominues i konferencës sigurisë në Myni, është një nga konferencat më të rëndësishme të sigurisë në botë, që zhvillohet çdo vit. Këtë vit ishte më rëndësishme se kur, e tha edhe vetë organizatori Wolfgang Ischinger, ish ambasadori i Gjermanisë në OKB, është shumë e rëndësishme dhe kjo për shkakun sepse balancat në botë kanë ndryshuar roli fuqive botërore dhe fuqitë botërore janë tani në një nivel të ri përballje mes tyre. SBA, Kina dhe Rusia janë në një konflikt dhe ka ndryshuar konflikti. Në fund morën pjesë në konferencë 600 pjesëmarrës, mes cilëve krerë shtetesh, 600 më shumë se kur këto vitet e fundit, krerë shtetesh, ministra të jashtëm, diplomat, biznesmen, ekspert të diplomacisë, ka pasur nga të gjitha fushat, njerëzit më të rëndësishëm të botës ishin atje, delegacione nga e gjithë bota. Ishte në fund të samitit, 3 ditor, Wolfgang Ischinger doli me një rezume të zymt. Tha, kemi një problem të madh. Dhe në fakt problemi i madh është se Shtetet e Bashkuara pra ishin faktori kyç që dominoi konferencën. Shtetet e Bashkuara kanë një marrëdhënie të tensionuar jo vetëm me rivalët tashmë si Rusia apo Kina, por edhe me aleantët europian. Nuk është më ajo marrëdhënia që ka qenë mes shteteve perëndimore, duket sikur vlerat dhe parimet demokratike që kanë mbajtur të lidhura shtetet perëndimore duket se po shpërbëhen.
Kjo u pa gjatë fjalimit të Mike Pence, vendës presidentit amerikan, i cili kryesoi edhe delegacionin. Fjalimi i tij kishte tone nacionaliste, përçoi ato mesazhe të cilat shpesh i përcjell edhe Donald Trump gjatë fjalimeve të veta, Amerika e para, fuqizimi i rolit Amerikës në skenën globale. Dënoi ato politikat europiane, faktin që ato nuk po tërhiqen nga marrëveshja bërthamore me Iranin, i kërkoi Gjermanisë, Britanisë që të shkëputen edhe Francës, që të shkëputen nga marrëveshja bërthamore me Iranin, një marrëveshje të cilën Europa e dëshiron shumë dhe e cilëson si shumë të nevojshme për të penguar pasurimin e uraniumit nga ana e Iranit. Pati momente shumë të sikletshme gjatë fjalimit të Mike Pence dhe aty u vure pra kjo marrëdhënie e tensionuar që ekziston tani mes SBA-s dhe shteteve europiane. Fjalimi i tij u prit me ovacione vetëm nga pjesëtarët e delegacionit vet, mes të cilëve edhe Ivanka Trump, ndërsa të gjithë pjesëmarrësit kishte momente pauze, nuk e duar trokitën fare zëvendës presidentin. Në kundërshtim me fjalimin e kancelares Angela Merkel, e cila u prit me ovacione, bëri apel kancelarja për mbrojtjen e multilateralizmit përballë politikave izoluese të Shteteve të Bashkuara dhe shteteve tjera që po dominojnë tani skenën globale, bëri thirrje për ruajtjen e marrëveshjeve ndërkombëtare, bëri thirrje për më shumë bashkëpunim dhe dënoi thirrjet e zëvendës presidentit amerikan Mike Pence për tërheqjen nga marrëveshja. Qartë, dua thjesht të pyes sepse që në momentin që le të themi Trump është në krye të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, a është ky ndoshta një faktor që i ka vënë në pikpyetje sigurinë ndërkombëtare dhe pas e ka bërë që të ndryshojnë këto ekuilibre midis Amerikës dhe vendeve të tjera? Trump është faktori kyç Ulona që ka ndryshuar këto ekuilibra. Kujtojmë tensionimin e marrëdhënieve me Kinën, ndërkohë që Perëndimi po përpiqej të krijonte ura lidhse sa më shumë me Kinën dhe me Rusinë. Trump po krijon gjithmonë më shumë përçarje. U pa edhe gjatë konferencës më njut, lidhja përplasja SBA-Kin, lidhur me çështjen e Huawei-t, e dënoi sërish zëvendës presidenti politikat kineze, ndërkohë që Kina replikoi dhe dënoi politikën amerikane për të vendosur sanksione ndaj bizneseve për të dëmtuar pra bizneset ndërkombëtare në favor të saj. Tensione edhe për çështjen e traktatit bërthamor, nga i cili Rusia dhe Shtetet e Bashkuara janë tërhequr. Angela Merkel e cilësoi këtë si ngjarjen më të rëndë të këtij viti dhe bëri apel që të shpëtohet traktati ashtu si edhe shumë marrëveshje të tjera ndërkombëtare. E vërtet, le të themi që bota nuk është në momentet e saj më të mira se takon. E vërtet. Sigurisht. Mirë, po një tjetër argument interesant që pash në kronik ishte edhe samiti i Vatikanit, apo jo, për herë të parë, le të themi prononcohet aq tepër pastaj nga vetë Papa, apo jo, flitet për sa i takon edhe abuzimeve seksuale në kish, patëm mbas para disa ditëve edhe një përjashtim të një ish kardinali, mos gaboj apo nga kisha për të arsye. Po, ju hoq statusi kishtar, statusi i priftit. Mund të themi që Kisha Katolike po kalon në një etapë të re tani? Kalon në një etapë të re, ky është momenti më i vështirë për Kishën Katolike, do të thoja. Skandali ka eklipsuar dhe ka minuar rënd kredibilitetin e Kishës. Dhe prandaj u pasi nevojshëm organizimi një samite të tillë, është hera e parë që organizohet dhe që Kisha adreson një çështje të tillë kaq të ndjeshme siç është ai abuzimeve seksuale tek të miturit. U organizua me kërkesë të Papa Franceskut, i cili ju përgjigj në këtë mënyrë kritikave se Kisha nuk ka bërë asgjë përballë këtij skandali. Ftoi Papa Francesku në një samit 4 ditor, kardinal nga e gjithë bota, arqipefshk, përfaqësues të klerit i ftoi pra në Vatikan për të adresuar këtë çështje kaq të ndjeshme. Vjen kjo çështje e përmend edhe ti Aulona, pas rastit, ishte rasti i profilit më të lartë të heqjes së statusit kishtar, e ktheu pra në status laik një ish kardinal i cili ishte i akuzuar për abuzime seksuale me një të mitur disa dekada më përpara. Gjithashtu ka pasur një numër të madh rastesh që është mediatizuar shumë skandali, gjithmonë më shumë mediat po publikojnë intervista të abuzimeve seksuale të cilat pretendojnë se janë abuzuar dhe kanë rrëfyer të merrin intervista ekskluzive, kanë thyer heshtjen pas shumë vitesh, pa ajo që është e rëndë është fakti deklaratat e tyre se Kisha ka heshtur përballë këtyre abuzimeve. Dhe në vend që të denonconte rastet dhe që të përjashtonte priftërinë të përfshirë në abuzime, i ka transferuar ato nga një famulli në tjetrën, madje janë ngritur
manastiret posaçme për të strehuar priftërinë të tillë apo pjesëtar të tillë të klerit me problematika. Kjo është shumë e rëndë dhe Papa Francesku në hapje të samitit mbajti një fjalim të shkurtër, por përcolli një mesazh të fortë që kisha... Është e vërtet, sepse ndërkohë kam edhe disa momente pikërisht nga ajo që ti po thua, nga fjalimi që ai ka mbajtur, sepse thotë është një ditë e rëndësishme pasi duhet të përballemi me realitetin e trisht, por jo të gjithë prifrinjtë janë të përfshirë natyrisht, duhet të gjejmë fajtorë dhe të bëjmë drejtësi, ka dhe të pafajshëm, prandaj bëni drejtësi, por gjithashtu keni mëshirë. Pra, në fakt, Aulona, kjo është deklarata e një prej kardinalëve, është një kardinal i pranishëm, i cili kërkoi mëshirë. Në mos gaboj, disa nga kardinalët i kanë dërguar një letër përpara samitit. Po, kanë dërguar një letër ku i kërkuan papës që mos ta trajtonte çështjen vetëm tek fakti, tek abuzimi me të miturit, po më të gjerë, duke e dënuar ato që quajnë plagë të homoseksualitetit, dhe kisha për vite me radhë ka heshtur dhe kardinalet kërkuan që të bëjë diçka. Ndërkaq Papa tha se kisha po i dëgjon tani qarjet e të gjitha viktimave seksuale dhe tani ka ardhur momenti, tha ai, që të veprojmë jo më me fjalë, por me vepra. Është shumë e nevojshme. Dua të them që në kohën e papatit Papa Franceskut, ai ka çkishëruar, nëse do të thonim kështu, 2 priftërinj dhe ka pranuar 7 dorëheqje për abuzime seksuale. 7 dorëheqje. Nuk ka shumë raporte për numrin e rasteve me ato abuzimeve seksuale, megjithatë në Pensilvani, ka bërë së fundmi Pensilvania një raport, në të cilin thuhet se vetëm në këtë shtet, në Pensilvani, ka 1000 raste të abuzimeve seksuale me të mitur. Është e vërtet, në fakt edhe në mediat italiane her pas here po të dëgjosh ka vërtet raste të denoncimeve të kësaj natyre që ndoshta kjo ka shtyr pastaj edhe papën që vërtet të mbajë një qendrim, sepse ndoshta kishte ardhur momenti për mos qenë indiferent. Në fakt mendojnë skeptikët mendojnë që samiti është vetëm një mënyrë për të bërë sikur të tregoj kisha se po bën diçka, megjithatë nuk është se do të ketë ndonjë rol shumë të madh, sepse skandali është shumë i gjerë dhe nuk mund të adresohet me një samit 4 ditor. Megjithatë e rëndësishme është që po flitet për këtë gjë. Mirë, kalojmë pak tek le të themi momenti i shumë pritur, është nata e Oscarve apo jo. Madje përfitojnë nga rasti, kujtoj teleshikuesit që të hënën në mëngjes ne do të përpiqemi të lidheni live me CNN-in në Atlanta, atje kemi gazetaren e CNN-it Alba Prifti, e cila me siguri do të na përcjellë atmosferën e një nate që do të jetë me siguri shumë me shkëlqim, me yje që do të kalojnë dhe me natyrisht edhe me mjaft çmime që do të fitohen, kështu që përgatitemi sepse të hënën do të sjellim pikërisht atmosferën live nga Amerika, pra nga studiet e CNN. Po ndërkohë si po përgatitet, si po shkon? Do të jetë një natë magjike në fakt. Hera parë që nuk do të ketë një prezantues. Është hera parë dhe ky edicion do të thosha që ka disa herë të para, ka disa risi dhe të veçanta edicioni 91 Academy Awards. Është bërë gati teatri Dolby Theater, ku zhvillohet në Hollywood Boulevard, që mbahet çdo vit tradicionalisht ceremonia e Oscarit. Do të jetë këtë vit pa prezantues. Është kjo një risi, është për herë të parë në 30 vjet. Për herë të parë në histori kandidohet një film i Netflix, është platforma e internetit, e cila ka realizuar këtë vit një film të suksesshëm siç është Roma, i cili kandidon dhe është një ndër pretendentët kryesor për çmim Oscar. Është një film bardhëzi i Alfonso Cuarón, i cili është në gjuhën spanjolle. Është hera e parë që kandidohet dhe nëse do të fitojë është hera e parë që fiton një film në gjuhë jo angleze. Gjithashtu Roma do të thyejë një rekord të ri nëse do të shpallet fitues, pasi është filmi që është vlerësuar më së shumti nga kritika edhe në ceremonitë pararendëse, por që ka arkëtime 0 në kinema. Publiku në një farë mënyre e ka shpërfillur Romën dhe ndërkohë kritika e ka vlerësuar shumë. Janë në garë dy filma me muzikor, shumë interesant, A Star is Born, për herë të parë përballen dy filma muzikor, A Star is Born dhe Bohemian Rhapsody, mbi jetën e Freddie Mercury të grupit The Queen. I pari është me muzikë origjinale nga Freddie Mercury me zërin e tij dhe është vlerësuar më së shumti për këtë dhe për performancën e Rami Malek. I dyti është me muzikë origjinale të performuar nga Lady Gaga dhe Bradley Cooper. Janë dy filma të shumë vlerësuar, të cilët përballen me njëri tjetrin dhe janë pretendent për fitore. E veçantë tjetër e këtij edicioni është fakti se kandidohet për herë të parë një film me superheronj, është Black Panther. Është hera e parë që kandidohet, nuk ka ndodhur asnjëherë, është një film i shumë vlerësuar dhe që thuhet që ka ndryshuar kulturën kinematografike me atë çka ai sjell. Gjithashtu Aulona po bëhet gati Hollywoodi, është një vëmendje e veçantë do të jetë tek veshjet që do të nxjerrin. Pastaj mbase edhe te kalon edhe
le themi aty që është kryesore e filmat vërtet, tapeti i kuq është një nga momentet më interesante. Të gjithë syt do të jenë tek Lady Gaga, është personazhi që është vlerësuar më së shumti për stilin. Kush e di se si do të ngjitet në tapet. Po, dhe ka pritshmëri shumë të larta për zgjedhjen e saj. Në çdo ceremoni ku ka qenë, ka mbajtur veshje të vlerësuara shumë prej dive kinemaje këtë herë. Nuk është më ajo Lady Gaga ekstravagante siç jemi mësuar ta shohim në aktivitetet muzikore. Këtë herë ka qenë një div kinemaje. Gjithashtu bijut janë shumë të rëndësishme. Kompanitë kryesore si Chopard, Tiffany & Co kanë filluar të ekspozojnë krimet e tyre më interesante në dhoma hotelit të Los Angelesit. Do të ketë besoj shumë ngjarje dhe do të komentojmë gjatë për këtë. Do të ketë gjithashtu, do doja të thosha që do të jetë interesante performancat që do të jenë atë ditë. Do të jetë performanca e grupit The Queen, do të jenë dy pjesëtarët e origjinal të bandës, të cilët vendosën të performojnë në skenën e Dolby Theatre pas suksesit madh që ka gjeneruar filmi Bohemian Rhapsody, ka grumbulluar mbi $850 milion nga argëtimet nga shfaqjet në kinema. Do të jetë një performancë shumë pritur, e cila ka entuziazmuar shumë pjesëmarrësit në ceremoni. The Queen ka shumë kohë që nuk shfaqen, do të jetë natyrisht vokalisti do të zëvendësohet është një personazh i cili ka spikatur në American Idol. Adam Lambert, ai do të zëvendësoj Freddie Mercuryn. Do të jetë gjithashtu e shumë pritur performanca e Lady Gagas edhe Bradley Cooper, të cilët do të performojnë këngën Shallow, dueti, kënga e shumë vlerësuar, e cila besohet që do të fitojë edhe çmimin Oscar. Mirë, e shikoni edhe vetë që kufitet për Oscar është e vështirë për të ndaluar, sepse ka gjithmonë shumë surpriza dhe pritshmëritë janë vërtet larta. Thash, bëuni gati sepse të hënën do të sjellim live nga CNN pikërisht atmosferën e një mbrëmje të dielën në darkë që do të jetë me vërtet vezulluese me sa duket. Rozalba, shumë faleminderit. Faleminderit që ishe me mua sot. Atëherë, do të shkëputemi për pak, do t'ju lëm sërish në shoqërinë e fotove dhe do t'jem sërish këtu në studio për një tjetër moment me Dita Jonë. Mos largoni. Aja ku jemi sërish së bashku, jemi në pjesën e fundit të emisionit tonë, jemi përpara fundjavës, kështu që është momenti të marrim një tjetër informacion, një përmbledhje për sa takon motit në Shqipëri, por pse jo edhe në Europë, dhe të shikojmë nëse vërtet ato uljet e temperaturës do të jenë problematike dhe do të na sjellin shqetësime gjatë fundjavës që duam ta shijojmë deri në fund. Kështu që Tanja na informo me detaje. Po, shumë shkurta Ulora, në fakt ajo çfarë vlen të theksohet është rrënja e temperaturave që sonte në mesnatë, e ndihshëm do të jetë gjatë ditës së shtunë të dielën. Tham do vijoj deri të martën të mërkurën, pra të mërkurën fillon një rritje e lehtë e temperaturave, presim që të shënojnë të paktën 10 gradë nën zero. 10 gradë nën zero. Pra minus 10 gradë presim në një pjesë të madhe të zonave malore, e gjithë zona e ulët dhe Bregdeti, madje dhe Bregdeti mund të shkojnë në 0 gradë. Kjo ndoshta jo të shtunën, por të dielën dhe të hënën. Prandaj
të gjithë ato që po na ndjekin pas gjithë këtyre ditëve të shumë të ngrohta, këto 3-4 ditë duhet i kenë shumë kujdes, veshje dhe sidomos me fëmijët e vegjël, ndërsa rreshjet nuk është se janë problematike, rreshjet do të jenë të pakta, sigurisht që gjatë pjesës së dytë së shtunës dhe të dielën nëse do ketë rreshje në Juglin do të ketë rreshje dëbore, kudo që të bien do të jenë rreshje dëbore, megjithatë mundësia për rreshje është shumë e vogël, rreshjet do të jenë sasi shumë të pakta, kryesisht në qendër dhe në jug, kjo më së shumti pjesën e dytë të ditës së sotme dhe deri në mesditën e së shtunës. Ndërkohë pjesa e dytë e ditës së shtunë, por edhe e diela, do të jetë mod kryesisht i kthjellët dhe shumë i ftohtë. Theksojmë që temperaturat në zonat malore ulen deri në -10, mbasi në zonat veçanta edhe -12 apo -13 gradë Celsius. Maksimumi, këto janë vlerët e mëngjesit, në zonat e ulët dhe Bregdet thamë që shkon në 0 edhe zonat bregdetare, ndoshta jo të shtunën por të dielën. Temperatura maksimale gjatë mesditës, si ditën e sotme shkon 15, ndërkohë dita e shtunë dhe e diela dhe në vime dhe fillimi java tjetër, jo më shumë se 10 apo 11 gradë Celsius. Kjo ishte gjithçka në lidhje me motin e fundjavë. Prandaj kujdes. Pra ftohtë, Tanja? Po, shumë ftohtë në fakt. Shumë ftohtë, po 3-4 ditë janë, do thëmë 3 do thosha më shumë. Do bëjmë si do bëjmë. Po, do bëjmë si do bëjmë dhe ja hodhëm të dimër. Ja hodhëm të dimër. Mirë, Tanja, vërtet, je shumë e mirë, të falenderoj. Mirë, ndërkohë tani, ne do të presim në studio, që të bashkohet me mua pikërisht edhe Algin Baçi, kritiku letrar i cili gjithmonë vjen në studion ton për ta sugjeruar një libër në fundjavë. Ai libri që kemi zgjedhur është pikërisht libri Fatmir Aliaj, Shpirti i humbur, pra është ky libër i botuar nga Fanoli dhe do t'i shpjegojmë disa nga arsyet pse ja vlen të lexohet ky libër, ndoshta për subjektin interesant, për tematikën që sjell në faqet e tij, do t'i kuptojmë dhe arsyet, prandaj them mirëmëngjes Algin Baçi që e kam në studio. Mirëmëngjes. Atëherë, Agim, më shpjego diçka, po përpiqesha dhe dëgjova edhe një intervistë të shkrimtares Fatmir Aliaj lidhur me këtë libër dhe më tregoi shumë subjekti, flitet gjithmonë për një gazetare apo jo, që e cila është në qendër të vëmendjes. Një gazetare që risjell atë problematikën e shoqërisë shqiptare në gjithë këto vite dhe në fakt më riktheu në gjithë vitet e gazetarisë me çështje që shpesh herë më është dashur ti ndjek, domethënë ose të merrem me to. Por vetë libri evokon një problematikë shumë të madhe që ka të bëjë me raportin e sotëm të dhunës, të raportin e divorcit, raportin e punës, marrëdhënieve të punës, trafikimit, çështje të ndryshme që prekin sot gjithë shoqërinë, domethënë jo vetëm gratë. Por e trajtuar nga një grua e cila ka kaluar në këtë kalvar në raport afër me gazetarinë, është duket sikur një libër që i ka ardhur si domosdoshmëri, si një nevojë për të thënë gjëra të cilat mund të ketë debatuar shpesh, mund të ketë diskutuar dhe e dhimbshme është që në fund fare, domethënë edhe personazhi kryesor, domethënë Eva, largohet nga Shqipëria. Duke ngritur një problem shumë të madh, domethënë nëse do të qëndrojmë këtu, do të përballemi me çështjet apo do të zgjedhim rrugën tjetër duke i ikur gjërave. Është interesante kjo që thua sepse pikërisht autorja thotë që ky libër është një përballje me të vërtetën, pra si gjendemi ne përballë të vërtetës, dhe me sa duket përballë kësaj dileme vendoset edhe personazhi kryesor apo jo. Tani nëse do të flasim për raportin asaj që prek Fatmira në këtë libër, do të thonim që vërtet qëndrojmë gjitha, por duke qenë se ne e diskutojmë si letësi, do të thoya pasaj që autorës normalisht i është dashur të këshillohej për të patur një linjë të vetme, për shkak se duke dashur të thotë shumë gjëra ndonjëherë dhe është shpërndarë në atë pjesën ku duhet të rrëfej, domethënë nuk ka një linjë, një bosh, pavarësisht se Eva, personazhi kryesor që është gazetare që merret me raportet e gruas, e shoqërisë, e trafikimit, është vetë në përballje të tillë, domethënë, dhe ndeshet me një njerëz që dikur, edhe pse i afrohet shumë në momentin kur kjo merr vesh që është me kancer që duhet të heqë njërin nga gjokset, domethënë, dhe ai e ndihmon, në fakt merr vesh që ai ishte thjesht një person që dikur e kishte bërë këtë proces trafikimi, dhe kjo pëson tronditjen e madhe, domethënë të një zhgënjimi total, sa që e detyron të marrë rrugën duke mos besuar më tek asgjë e mirë. Qartë. E preke pak më parë, shpjegohet këtu është në qendër vëmendjes drama e një gruaje apo jo. E trajtuar nga një grua, pra e sjell nga një grua.
Urdhon? Drama e shumë grave. E shumë grave, natyrisht. Jo, po them, duke parë nga këndvështrimi i një gruaje, do ta kishte parë kështu, do të ishte kaq i vërtet ndoshta nëse shkrimtari do të kishte qenë një shkrimtar burrë. Si mendon? Nuk ka rëndësi fare, por duke qenë grua, domethënë ka një lloj besueshmërie më të madhe kur rock, sepse nuk është e thënë, se burrat shkrimtar kanë dhënë drama grazh, domethënë Ana Karanina dhe Madame Bavarin e kanë dhënë burrat. Po, e vërtet është fakt, po të mendosh. Edhe shumë gratë tjera cilët që ne i njohim, por kemi një lloj ndjeshmërie me këtë lloj libri, Shpirti i humbur, për shkak se të paktën mua personalisht më riktheu në gjithë këto vite edhe kushdo që mund ta lexojë, mund të ndjehet Fatmira sikur i ka njohur këto personazhe, sikur i ka ngjitur, sikur dikush prej tyre ka qenë fqinj ose i afërt, domethënë. Dhe larg qoftë mund të ketë qenë vetë pjesë e këtyre raporteve, sepse aty prek edhe çështjen e familjes, që kanë marrë një pikpyetje shumë të madhe. Domethënë, një është vetë Eva është e divorcuar me një burr që e ka patur të dhunshëm, është drejt një gjetje, një raporti jo thjesht për dashurinë, por për të kuptuar vetveten, dhe kur merr zgjënjimin tjetër të një njeriu që në fakt i thot gjëra shumë të mira për dashurinë, por vetë ka qenë dikush që 15 vite më parë, 20 vite më parë ka proceduar në këtë lloj rrjedhe shumë të keqe. Ka trafikuar. Ndjen një lloj trishtimi realisht, ëh. Edhe libri nis me një zhdukje në një mjekje. Ka të bëjë me procesin e vendeve të punës dhe duke prekur dhe gazetarinë, unë besoj që është një libër që sidomos për zonjat, domethënë është një libër që vlen të lexohet. Vlen të lexohet edhe për çdo vjetësinë që ka vetë autorja në romanin e saj. Si e shikon këtë rrugtim të Fatmirës, sepse është një, le të themi, shkrimtare e cila ka provuar letërsim për fëmijë, ka provuar dramën, vjen me këtë roman. Si e shikon, duke qenë se është një roman që sapo ka dalë, është, themi ka pak që është në drejt. Kur e mbarova e pash që kishte mbaruar në dhjetor të 2018, duke sikur po e lexonin të nxehtë, sa ai libri që është i nxehtë domethënë, por do doja të fakti kisha lexuar. Unë rast në gjurmën e Fatmira Aliet nga shtëpia botuese Fanoli që na solli disa libra të mirë për të lexuar dhe thash që do ta ndjekta duke parë titujt e librave që Fatmira ka botuar. Nuk i kam lexuar të tjerat, nuk do doja të kisha lexuar 2-3 tjera sepse do të isha më i saktë ndoshta për të thënë disa gjëra për shkrimtaren, por gjithsesi ky libër për mënyrën e rrëfimit, për zërvetësinë e fjalëve, për thurjen e gjërave të cilat duken shumë afër me ne. Është një libër gati social, domethënë, një libër që i përket një pikpyetje e madhe për orientimin tonë në një botë që vinim nga një bllokim total deri në 90-ën në një sistem që nuk na thoshte asgjë, në një liri e cila ka nevojë të administrohet. Në këtë lloj administrimi është futur Fatmira duke na rrokur me mundësinë e lirisë, por njëkohësisht dhe me vëmendje ndaj këtyre gjërave, ndaj këtyre fenomeneve që ndoshta bota ka kohë që i ka kaluar, por na u dash në këto 30 vite të ndeshemi me këtë lloj raporti. Pra ky është libri, atëherë nëse mund të themi, Gini, nëse mund të japim 3 arsye për ta lexuar këtë libër në fundjavë, cilat do të ishin? Për të njohur me një këndvështrim të një gruaje që ka ngritur çështje shumë të rëndësishme të shoqërisë shqiptare për mënyrën se si ne orientohemi, për të parë se si një grua sheh lirinë e vet dhe familjen, për të parë se si një grua ndërton ato rrugtimet e veta për të dalë nga errësira dhe për të gjetur një dritë. Pra ky është libri që sugjerojmë, Shpirti i humbur i Fatmira Alie nga shtëpia botuese Fanoli, pra keni parasysh sepse me siguri mund të shfletohet këndshëm në fundjavë. Ne me Blendin kemi patur gjithmonë në këto 3 vite fundit një lloj praktike që një javë merrem me letësinë shqipe dhe një javë merrem me letësinë huaj dhe kjo është shumë e vazhdueshme dhe unë besoj që letësia sot me shqipe ka nevojë të debatohet, të promovohet, të lexohet, domethënë dhe unë besoj që sidomos
Edhe burrat lexues, domethënë, po sidomos gratë do t'i afrohen më shumë të libri për parë gjëra që lidhen me to. Gimi, përteksa e mbyllim kapitullin e librit, dua të ndaj me ty dhe të më japësh edhe një opinion, meqense je këtu në studio, sepse ti ke shkruar dhe ke folur mjaft edhe për te letërsisë. Kemi gjetur një pyetje në Facebook në sot. Sa e konsumojnë shqiptarët politikën, ose sa e pranishme është politika në jetët tona, në bisedat tona? Doja dija një opinion tënd. Gjithçka është politike. Po thuaj se gjithçka është politike. Drejtësia është politike. Ne thamë aty, domethënë, po të gjithë gjërat lidhen me politikën, duke pas parasysh që çështjet që ngren duhet i zgjidh dikush, domethënë, dhe zgjidhen përmes atyre institucioneve që ne zgjedhim për të na dhënë zgjidhjet e duhura. Kështu që çdo gjë është politike. Dhe ne sidomos aty ku çështjet sociale janë shumë të mpreta, ku diskutohet për një lloj raporti shumë të rëndësishëm të një shoqërie që ka nevojë të marrë drejtimin e duhur, debatet politike janë dhe më të rëndësishme, sepse syt kthehen andej nga të zgjedhurit. Ne nuk kemi si ato shoqëritë të mëdha të konsoliduara që njeriu gjen hapësirat e vet, ne jemi drejt asaj që kërkojmë më shumë mundësi. Më shumë mundësi, domethënë. Nga të zgjedhurit ne pothuajse gjithë ndrojmë që të na japin më shumë mundësi. Kjo është ndoshta shpjegon edhe arsyeën që mbase e kemi nuk bëjmë dot pa bërë politikë sipas mënyrës tonë, qoftë edhe kur jemi ngushtohen mundësitë, domethënë normalisht duke kaluar kohën e lirë, duke konsumuar një kafe me miq, është e pamundur të gjithë bëhemi pak kryeministër, të gjithë bëhemi pak president. Kjo pastaj kjo është e meta jonë e gjithëve, sepse ne duam të japim zgjidhje për gjëra të cilat nuk na pyet askush, nuk merrem me gjërat tona të vogla, nuk merrem me përditshmërinë tonë, po merrem me gjëra që të cilat as nuk e kemi në dorë, as nuk jemi të zotët që të marrim një vendim. Po të bënim gjithë secili atë punën tonë dhe njëkohësisht, po të kishim guximin të thonim gjërat përballë atyre që zgjedhim, dhe të ja kërkojmë atyre llogarinë, dhe jo të bëjmë servilin edhe tunin e kokës, atëherë do të kishim një lloj raporti shumë më të mirë. Pra, domethënë, cila është përgjegjësia, se themi ja kërkojmë politikës, po cila është përgjegjësia? Është përgjegjësia që në shumë vende të civilizuara njerëzit kërkojnë llogari ndaj atyre që japin të drejtën, i delegojnë votën që ato të qeverisin. Po, kjo është një drejtë që ka gjithë secili. Po, kjo është normale. Po, dhe kjo është mëse normale. Për shkak të kësaj, se të kam deleguar të drejtën patjetër të kërkoj llogarinë në fund. Por kjo nuk ndodh, dhe pothuajse kemi një kulturë jo të plotë të një raporti kur shkojmë tek vota. Dhe nëse ne vazhdojmë ende të flasim që mund ta trafikojmë votën, kjo është tërshtim shumë i madh, sepse nëse një njeri nuk marr përgjegjësi për votën dhe e jep të trafikuar, ai është një njeri që ka shumë pak përgjegjësi për vetën e vet, domethënë, dhe ai mund të shesë gjithçka tjetër. Qartë. Se duket sikur është një votë. Në fakt një njeri që shet votën mund të shesë vetëm, mund të shesë familjen, mund të shesë miqtë, domethënë është pothuajse një tregues shumë i rëndësishëm ku njerëzit mund të tregojnë pa mundësinë e tyre për të qenë njerëz dinjitos, ose në të kundërtën. Nuk është kaq detaj i vogël kjo ideja që ne merrem një herë në 4 vjet. Nuk është një problem thjesht që fiton një parti politike se duke trafikuar vend. Por trafikimi i heq përgjegjësinë personit që të kërkojë llogari. Dhe ai nuk ka më moralin për të kërkuar llogari. Dhe kjo është shumë e rëndësishme dhe gjithë shoqëria shqiptare duhet ta kuptojë që delegimi i votës është një përgjegjësi që nuk ka të bëjë vetëm në një ditë, një herë në 4 vjet kur bëhen zgjedhjet. Pra është një raport që vazhdon derisa ai person që ti ke zgjedhur me votë kështu që është një parlament apo në qeveri. Ne nuk mund të kërkojmë që të piqet vetëm një pjesë e shoqërisë, nuk mund të piqet vetëm media, nuk mund të piqet vetëm universiteti, nuk mund të piqet vetëm një pjesë. Duhet e gjitha, se ne prodhojnë njëra tjetrën. Politika është produkt i kësaj shoqërie. Kështu që janë në kombinim me njëra tjetrën dhe janë ky lloj topi që çojmë sa në të majtë në të djathtë, ndaj dhe është shumë e rëndësishme që njerëzit të dinë duhen punën e tyre, atë punën e vet, dhe të dinë të jenë dhe llogari dhënës dhe llogari marrës për gjërat, për përgjegjësitë e veta. Pra duhet të dimë se si ta lexojmë këtë marrëdhënie apo jo. Që është ndërsjellë me sa duket. Më mirë se sa të flasim nëpër cepa, nëpër lokale, dhe vetëm të shfryjmë dufe dhe mos t'i themi gjërat atje ku duhet t'i themi. Kjo thjesht na xhiron në vend, domethënë. Njerëzit kanë përgjegjësi të thonë gjërat atje ku duhet t'i thonë, domethënë, dhe t'ia thonë atyre të cilët kanë në dorë këtë mekanizëm.
Nëse ne ja themi vetëm mikut tonë me cilën pim kafe, nuk kemi thënë asgjë. Ne duhet të kërkojmë llogari aty ku. Mirë, kjo ndodh në vendet e civilizuara dhe kështu duhet të jetë në fakt, dhe të qytetëruara dhe ku mbizotron demokracia. Unë besoj që e kemi potencialin dhe kemi gjithë raportin për ta bërë këtë gjë, domethënë është e trisht që nëse ne diskutojmë dhe thash që një tërshtim më të madh, unë personalisht nuk e kam kuptuar kurrë se si një njeri mund të shesi votën. Kjo do të kërkonte një emision të tërë, pastaj gimi që duhesh e diskutuar mirë. Ta diskutojmë sepse ajo që duket sikur ndodh në një cep të Shqipërisë, në një shtëpi, në një fshat, domethënë, kur duket sikur ndodh vetëm me një person dhe një personi tjetër, fakt ka një përgjegjësi dhe një pasojë shumë të madhe, sepse i heq moralin këtyre njerëzve që të kërkojnë llogari në duhur tek njerëzit që kanë zgjedhur. E drejtë, shumë e drejtë, është një arsyetim shumë i drejtë ky që ti bën. Edhe libri Familja e Lehtë e prek politikën që ta kthejmë te libri sepse gjithë ky raport, kjo papërgjithshmëri ku trafikohet, ku njerëz me të kaluar kriminale bëhen pjesë, duke sikur ka parashikuar edhe këtë raport të rëndësishëm ku ato njerëz bëhen të rëndësishëm në biznes, të rëndësishëm politik, të rëndësishëm në jetën shoqërore. Dhe si mundet, domethënë, se ne s'mund të kërkojmë atyre, atë dojmë morali kur fakti kemi zgjedhur të tillë. E drejtë. Si mund ta fitojmë? Bile politika e sulmon moralin, ta heq mundësinë që ti jesh, domethënë, çdo ditë politika të konsumon. Nëse ti je çon të konsumuar, çfarë pret piqet atje të. Jo, shumë e drejtë gjithë arsyetimi që ti bën, është nepër pastaj për të rikthyer tek libri, është Shpirti i humbur i Fatmira Aliaj, pra është libri që vjen nga shtëpia botuese Fanoli, ajo që i sugjerojmë sot. I më vërtet falenderoj dhe është nepër pastaj që më dhe mundësi për të konsumuar më tej për te letërsisë që asnjëherë nuk është mjaftueshëm edhe realitetin shqiptar. Faleminderit vërtet që ishte me ne. Mirë të dashur miq, jemi këtu në fund të emisionit, është ditë e premte, do të vazhdoj transmetimi me A2CNN me live-et me gjithçka që është e rëndësishme në realitetin shqiptar. Kaluam javë të ngjeshur në fakt në emision, duke qenë se patëm dhe pasqyruam edhe protestën e opozitës, por shikojmë se do të vijojë java në vazhdim. Ju kujtoj që ditën e hënë jemi në përpjekje për të patur një lidhje të drejtë për drejtë me CNN-in për të transmetuar atje edhe gjithçka që do të ndodhë të dielën e darkë për sa i takon natës Oscarëve. Pra, do të jetë një hënë, besoj, e këndshme edhe për ju që do të na ndiqni. Pra, shihoni fundjavën tuaj edhe pse me temperatura të ulta, ju lëm në shoqërinë e Alba Lishanit dhe takojmë sërish të hënën bashkë. Ju pafshim.